Mbrëmat të nderuar zonja dhe zotrinj, president nuk kemi ende, por kërkesa dhe thirrje për të pasur konsensus për emrin e presidentit nuk kanë rreshtur. Vazhdojnë të jenë të tilla, konsensus që për majorancën duket se do të thotë se është një rekomandim nga ndërkombëtarët për të vazhduar rrugën europiane të vendit, statusin, integrimin, ndërsa për opozitën do të thotë kusht, kusht për integrimin, kusht për të sotmen dhe sidomos për të nesërmen. Kam sonte të ftuar në studio njeriu më të kërkuar të momentit të konsensusit për presidentin, zotin Edi Rama, liderin e opozitës. Mbrëma zoti Rama. As në raundin e dytë në parlament, ku nuk u votua, nuk doli tymi barz nga selia e parlamentit. Sigurisht nuk u zgjidhin papën këtu në Shqipëri, po a mendoni se ekziston një papë shqiptare i barazë larguar nga politika dhe nga to veset e politikës në Shqipëri? Ne nuk po kërkojmë një papë, po kërkojmë një kryetar apo kryetare të shtetit që të mishëroj frymën e dakordësisë mes palëve dhe të jetë në të njëjtën kohë njeriu tek i cili të gjithë shqiptarët, socialist, demokrat, apo çfarë do qofshin, të shikojnë figurën personifikuese të Unitetit Kombëtar. Jeni ju përgjegjës për mosjetjen e këtij konsensusi deri më sot? Ne kemi vetëm 63 vota dhe gjithçka mund bëjmë dhe që po e bëjmë është që të ofrojmë konsensusin tonë përmes një procesi i cili duhet na çojë edhe tek një emër. Dhe nga ana tjetër është qeveria që nuk i ka votat për të zgjedhur një president në frymën e konsensusit që kushtetuta e parashë me të paktën 84 vota, e që duhet të krijojë hapësirë që opozita të japë konsensus. Në fakt, majoranca ja ka krijuar këtë hapësirë, jeni takuar me kryeministrin në Berisha të dielën pas një periudhe të gjatë, 5 vite që nuk takoheshit me të. Nga burimet brendshme të takimit thuhet që keni pas një performancë shumë të mirë në takim. Çfarë përshtypje keni nga takimi në Berisha? Jemi takuar, por ende nuk është krijuar hapësira ku opozitat mund të marrë bashk autorsinë dhe bashk përgjegjësinë për zgjedhjen që parlamenti duhet bëjë me konsensus. Atëherë për çfarë u takuam? U takuam pikërisht për të bërë gjithë përpjekjet tona që kjo hapësirë të krijohet. Faktikisht është hedhur një gjysmë hapi, është kaluar nga pozicioni rigjid i një periudhe relativisht gjatë ku qeveria kishte paralajmëruar një kandidaturë politike në një proces brenda koalicionit qeverisës ku sipas nesh është gabuar me produktin pasi i është vënë opozitës përpara një kandidaturë e njashme. Do t'i pyes pak më vonë opozita për produktin. Nuk mund dhe nuk do ta votoj. E thatë që në fillim, po do t'i pyes sërish për zotin Zakanjori, e kemi fjalën. Përpara se të shkojmë aty. Zoti Rama, a ju duket normale që dy lider që takohen, dy lider të një vendi që aspiron në Bashkimin Evropian, në zemër të Evropës, takohen rrallë, po takohen dhe nuk i shtrëngojnë duart njëri tjetrit? Te ky takim është komentuar shumë në media që u takua dhe nuk i dha dorë njëri tjetrit. Kjo është e pavërtet, sepse ne kur jemi takuar në salon ku zhvilluan bisedimet, i kemi dhënë dorë njëri tjetrit. Pra, nuk kanë qenë kamerat pranishme, më sa duket, e kanë munguar atë shtrëngim duash. Si ishte takimi, u pat në sy me Berishën? Po sigurisht që u pam në sy dhe në sy i tham të gjitha ato arsye pse Shqipëria duhet ta kapërcej me sukses plot këtë provë dhe provat që lidhen me ato 4 pikat që ne kemi bërë me dije publikisht e që nuk janë as ultimatume, as kushte, por janë 4 momente të përcaktuara nga vetë Komisioni Evropian dhe Komuniteti Ndërkombëtar si momente me cilat lidhet edhe fati i statusit kandidatit. Ishin ciklet gjithë takimit?
Absolutisht jo. Po, zoti Berisha, si u duk? Duhet ta pyesni. Sigurisht, e ka ftesën në fakt për të ardhur çdo moment për të pyetur për teleshikuesit e tonight këtu në Ora News. Megjithatë nuk keni zbardhur shumë nga takimi me zotin Berisha, edhe mediat kanë botuar diçka, referuar burimeve të tyre të brendshme apo reagimeve të pjesëtarëve të tjerë të takimit. Pse keni ruajtur sekretin, konfidencialitetin e atyre bisedimeve? Është rad dakord me zotin Berisha për këtë? Mendoj që është gjëja më normale që për një bashkëbisedim në një proces që është ende i hapur, të mos ketë zbardhje të asaj që bisedohet për mediat, pasi është shumë e rëndësishme që të ruhet një mundësi vazhdimësie e komunikimit për t'i dhënë deri në fund shans zgjidhjes. Por, nga ana tjetër, nuk është se janë biseduar gjëra sekrete apo të paditura për opinionin publik, që ndrimet janë njohura publikisht, aty thjesht janë argumentuar që ndrimet respektive dhe janë bërë përpjekjet për të gjetur tek pala tjetër një pikë takimi. U folën për emra konkret? Jo. Nuk diskutuat, as për zotin Zakanjore. Në parashtrimin e bërë nga kryetari i qeverisë, sigurisht dëgjuam edhe pikpamjen e tij për kandidaturën e zotit Zakanjore. Zoti Rama, keni një thirrje publike nga kryeministri i vendit për të marrë në konsideratë si opozit kandidatin Zeir Zakanjore. Po e konsideroni? Jo. Pse jo? Për arsyet që i kemi bërë publike, është një kandidaturë e paraqitur njëanshmërisht, e cila praktikisht është kthyer edhe në një pengesë për gjetjen e konsensusit, sepse nuk na jep në asnjë mundësi që të mund të japim konsensusin në këto kushte. Më lejoni të insistoj, sepse dua, kam përshtime është një pikë që gjithë të shikuesit në pyetje që më bënin donin të insistoj edhe unë në këtu tek Zakanjore. Atëherë, ju keni thënë, është e keni bërë diskurin tuaj politik të ditë e fundit, nuk keni vota për zgjedhur presidentin. Kemi vota për të realizuar konsensus. Pra nuk i keni vota për ta zgjedhur. Atëherë, pse nuk jepni konsensus për zotin Zakanjori, i cili është siç e kërkuat ju jashtë kandidimeve politike të Partisë Demokratike? Sepse nga njëra anë nuk është një emër që vjen si rezultat i një procesi, si rezultat i një dialogu dhe si rezultat i një kornize modalitetesh të vendosura bashkarisht, dhe nga tjetër sigurisht që kemi rezervat tona për kandidaturën. Atëherë, më lejoni të marr me radhë. Nëse zoti Zakanjori do kishte dalë si kandidat pas takimit tuaj me zotin Berisha, mund të ishte më i pranueshëm. Do të ishte i pranueshëm për ju. Fakti që doli 2 ditë përpara është i papranueshëm? Jo, nuk është kjo. Po e bëni këtë vetëm për ego personale sepse nuk kishit përfshirë në momentin kur vendos zoti Zakanjori? Çli çhyn këtu egoja personale. Unë nuk kam asnjë lloj arsyeje personale për të penguar zgjidhjen, por kam të gjitha arsyet personale si qytetar i këtij vendi dhe si kryetar i Partisë Socialiste për të ndihmuar që kjo çështje të zgjidhet dhe ne jemi të gatshëm ta zgjidhim këtë çështje. Pyetja suaj që nëse do të ishim takuar më parë, a do të ishte kandidat Zeir Zakanjori, unë i përgjigjem jo, nuk do të ishte kandidat. Pra keni probleme me kandidaturën Zakanjori? Nuk kemi hyrë në aspektin e përmbajtjes vetë kandidaturës, kemi qëndruar tek fakti që kjo kandidaturë është produkt i një procesit një anshëm, edhe për të respektuar gjysmën e hapit hedhur nga pala tjetër në pritje që të hidhet dhe gjysma tjetër e hapit dhe të bëhet hapi i plot për të pasur një pikë takim me opozitën për një kandidaturë që dëshiroj ta përsëris, ne nuk e parashohim si kandidaturë që anon nga Partia Socialiste, por e duam si kandidaturë që mund t'i krijojë Partisë Socialiste kushtet që të jetë bashk autore dhe bashk përgjegjëse në zgjedhjen e Presidentit të Republikës. Dhe zoti Zakanjori nuk e ofron këtë mundësi. Jo.
Kam për hir të qenë sa më interaktiv dhe ta bëjmë këtë bisedë sonte. E di që shumë po na ndjekin sepse më kanë kontaktuar paraprakisht mediat, televizionistë të ndryshëm nga brenda dhe jashtë vendit sepse duan të dinë çfarë do bëj opozita në këtë moment e zoti Rama. Por për hir të kësaj kam përfshirë shumë pyetje të televizionistëve nga Facebooku, më pas do të kemi edhe të kryeredaktorëve të disa gazetave të rëndësishme të vendit. Do ta nisim me një prej tyre, me Fatmir Fejzun, i cili ju pyet: Zaganjori kandidat, cilën nga 4 pikat ose 4 kushtet nuk plotëson? Mos të harrojmë se ai është propozuar në një tavolinë bisedimesh paraprake, por ende nuk ishte zyrtarisht një tavolinë në parlament, nuk është kandiduar në parlament nga më parë. Sparinjer 4 pikat nuk kanë të bëjnë me kandidaturën. 4 pikat janë ndara njëra nga tjetra dhe vetëm njëra pikë ka të bëjë me zgjedhjen e presidentit. Dhe unë dëshiroj që ta shpjegoj fare qartë se pse këto 4 pika janë kaq shumë të rëndësishme dhe pse leadershipi politik shqiptar nuk duhet të humbasi kohë, por duhet të punoj për ditë për të zgjidhur këto 4 pika. Sepse pa zgjidhur këto 4 pika, ne nuk kemi asnjë shans që ta marrim statusin e kandidatit në BE për Shqipërinë. Dhe në rast se ne nuk marrim statusin e kandidatit në BE për Shqipërinë, nga një anë do të hym në historinë e procesit të integrimit të gjithë vendeve ish komuniste si i vetmi vend që e humbi 3 herë provimin, një turp i madh, dhe nga ana tjetër do të marrim përsipër një përgjegjësi historike në raport me vitin e ardhshëm, sepse jo vetëm ne, po as vetë Europa ku ne duam të integrohemi, nuk mund ta parashohë dot sot se në çfarë kushte do jetë vitin e ardhshëm. Dhe në rast se ajo që po ndodh me Greqinë do të çojë në një shkëputje të Greqisë nga euro, e përpasoj do të fus në një kriz vetë bashkimin Europian, duke kryuar një efekt zinxhirë me vëndet e tjera të jugut të Europës, ka pak vënd për të besuar me optimizëm se Europa do të ketë ngen dhe arsyet për të vazhduar të insistoj, si që po insiston sot, që ta ndimojmë për të na ndimuar. Po që do të thotë kjo? Do të thotë që vitin e ardhshëm, pas zgjedhjeve, të cilat ne do të fitojmë, do të votohet dhe të fitojmë me vota, sigurisht. Mm-hmm. Do të përballemi me një situatë në të cilën Shqipëria mund të jetë në një limbo dhe mundësia për të ecur me ato reforma të domosdoshme, strukturore që e bëjnë të mundur për Shqipërinë që të fillojë të thith dhe fondet europiane tjetë zero. Me qenë se hapët këtë pjesë, në fakt duhet të vazhdoja dhe pak me kandidimin e një president konsensual. Majoranca ju akuzon se këto dy vitet e më pashme kemi ngelur pa e marrë statusin për fajin tuaj. Sigurisht që... Për bojkotin tuaj, për faktin që keni zgjedhur rrugën në vend parlamentit. Sigurisht që këtë ka bërë prej dy vitesh e kusur ajo që e quani majoranca dhe që është qeveria, por e vërteta është krejt tjetër, është e shkruar e zeza bitbardh në raportet e progresit të Bashkimit Evropian, dhe në rast se sot ka 12 prioritete ende për të plotësuar njëra pas tjetrës, kjo do të thotë se ato lidhen me shumë çka që nuk ka lidhje fare me opozitën, sepse nuk ka qenë detyrë dhe s'është detyrë opozitës që të luftoj konkretisht korrupsionin dhe krimin organizuar, sepse nuk ka qenë dhe nuk mund tjetë detyre opozitës që të zgjidhi problemin e pronave, sepse nuk ka qenë dhe nuk mund tjetë detyre e opozitës që e vetme të realizoj zgjedhjet lira dhe të ndershme, dhe me radhë pa hyrë këtu në numërimin e prioritetet tjera të mbetura për shkak të keq qeverisjes. Kjo është e vërteta dhe pastaj sigurisht që tymi propagandistik ka bërë të vetën. E për më tepër, më lejoni t'ju them që i gjithë insistimi për reformën zgjedhore nga ana e Komisionit Evropian lidhet me faktin se ne kemi mbetur në klasë në Bruxelles vitin e shkuar sepse nuk kemi bërë zgjedhje të lira dhe të ndershme në radhën më të parë. Dhe ajo që ndodhi me zgjedhjen në Tiranë është kryefjala
e refuzimit të statusit kandidatit. E po ashtu, edhe një vit më parë, ishin zgjedhjet pa standarde që e vendosën kornizën brenda së cilës u shkruajt i gjithë akti i refuzimit. Kështu e shikoni ju, Zoti Rama, po ka qytetarë të tjerë, opinionistë, mendime të tjera që mendojnë se në fakt nuk u mor statusi sepse opozita ishte në rrugë, sepse opozita bëri 21 janarin, opozita duhet bënte detyrën e saj të parlamentarizmit dhe nuk e bëri, të kontribuonte. E para një herë që keni për të? E para një herë që këtu nuk është çështja si e shikoj unë dhe si e shikoni ju. Këtu është çështja që unë mund ta shoh ndryshe, mund ta shoh edhe kështu, por nuk e shikoj unë. Janë mendime të cilat këtu është çështja si e shikojnë ata të cilët presupozohet se do të na hapin derën e Bashkimit Evropian. Dhe ata e kanë thënë se si e shikojnë, e kanë shkruar se si e shikojnë, na e transmetojnë për ditë se si e shikojnë, e në vend se sa ti referohemi vetëm çfarë thot njëra palë, çfarë thot para tjetër, është mirë ti referohemi drejtë në burim atyre tek cilët po kërkojmë aprovimin për aplikimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dhe gjithsa thashun nuk janë gjëra që i shikoj unë dhe si shikojnë do të tjerët, janë gjëra që janë të shkruara e zeza mbi të bardhë nga Komisioni Evropian. Kthehemi tek çështja e presidentit. Kam përshtypjen që është momenti më i nxehtë, nuk dua ta tejkaloj. Do të flasim edhe po, e vërtet, folëm për katër pikat ato na çuan tek integrimi. Gjithashtu një ftesë tjetër, përveç se ta konsideroni zotin Zakanjori nga kryeministri i vendit, ishte që ju të propozoni një emër si Parti Socialiste për president të vendit. Pse nuk e keni bërë deri? Unë ja kam thënë drejt për drejt kryeministrit, e kam thënë në publik, pra nuk është se po nxjerr ndonjë sekret që ne jemi pakica. Ne nuk pretendojmë të vendosim presidentin e Republikës duke ja imponuar shumicës. Dhe ne nuk mendojmë se futja në një lojë emrash në kushtet kur e kemi thënë hapur që nuk japim konsensus për kandidatin që sot është shpallur nga qeveria, na jep rezultat. Përkundrazi, e ngatron edhe më shumë fillin, sepse është e natyrshme që nga ana e qeverisë nuk mund pranohet që kandidati të jetë i pakicës. Për më tepër, jemi absolutisht të disponueshëm të japim edhe emra në rast se paraprakisht vendosim dy gjëra. Gjë e parë është që do ta zgjidhim me konsensus dhe nuk do të vazhdojmë të humbasim kohë dhe ditë me planin B që të kalojmë pastaj ke 71-shi, dhe e dyta që do përcaktojmë këto modalitete, këtë kornizë, këtë identikit dhe mbi atë ne mund t'japim kontributin tonë. Por ndërkohë e përsëris atë që kam thënë edhe në takim, edhe publikisht më pas. Ne presim që shumica, qeveria, të na jap mundësinë të ofrojmë konsensus, duke e zgjeruar gamën e ofertës vetë dhe duke mos mbajtur një kandidat vetëm si të vetmën mundësi që kemi ne për të dhënë dakordësi, sepse kjo nuk funksionon. Atëherë, nëse e kuptova unë mirë që ta kuptonë televizionistët, ju po thoni, majoranca ku është DLSI-ja brenda dhe aleatët e tjerë të zotit Berisha mund të japin disa emra të tjerë. Dhe jeni të gatshëm të negocioni për këto emra të tjerë. Pra përveç zotit Zakanjori, dhe vetëm në atë moment jemi të gatshëm që edhe të kontribuojmë për ta përmirësuar cilësinë e ofertës, por duke e përsëritur qartësisht, ne duam të japim konsensus për interesin e Shqipërisë dhe shqiptarëve për arsye të perspektivës europiane. Po mbetëm jashtë perspektivës europiane dhe po e kthyem veten për fajin ton në viktima të asaj që mund të ndodhi Europës vitin e ardhshëm, këtu jemi të gjithë të humbur. Nuk duam të imponojmë apo të kërkojmë konsensus nga qeveria. Duam të japim konsensus. Por ama duhet vijemi në kushtet që ta bëjmë gjë të tillë. Po bëni ju gjëja më normale. Nuk jepni ju një kandidaturë, gjeni një më të mirë se zoti Zakanjori. Dhe kjo nuk është një çështje, Vëreni ju majorancën përpara përgjegjësisë ndoshta dhe momentit për të zgjedhur. Ktu nuk është një çështje
e një gare pa përmbajtje. Pra, nuk është çështja se në Shqipëri nuk ka figura cilat sigurisht mund të jenë më të spikatura dhe më të pëlqyeshme se sa figura e kandidatit që është paraqitur. Po këtu çështja është që të gjejmë zgjidhje, jo të bëjmë një spektakël publik dhe publiku thotë, o, po, kjo që nga më i mirë, sepse nuk po bëjmë një referendum popullor, as po bëjmë një zgjedhje të presidentit me votat e popullit. Po bëjmë një proces ku duhet ta zgjedhim presidentin bashkarisht. Dhe nuk ka asnjë njerëz të arsyeshëm që të mund të besoj se po qese qeveria, pra shumica, e kushëzon procesin me një kandidaturë, do pranoj edhe vetë papën, me që përmendën papën në fillim, në rast se ne ja vëmë përballë. Kjo është thjesht e pamundur dhe unë e kam bërë shumë qartë që ne nuk mund të vihemi në pozitë vështirë dhe nuk duam të vëmë pozitë vështirë palën tjetër. Po ama, mund të përpiqemi një moment së bashku të vjeni ju në pozitën e majorancës, u tërhoqën nga vendimi i tyre fillestar për të pasur një kandidat politik, meqense ju e kërkuat konsensus e kërkonte ndërkombëtar të shoqërisë. Po kështu është. Jo. Vetë kryeministri ka pas deklaruar më herët se të fillonte faza. Zgjedhja si do të utërhoqen. Vijnë në pozitën e majorancës, zgjodhën një kandidat jashtë politikës, një kandidat që vjen nga jurisprudenca, nga diplomacia. Ç'i problem keni ju me këtë? Ne kemi një problem shumë të madh. Mos doni që zgjidh kandidatin tuaj zoti Rama, zoti Iberisha? Absolutisht jo. Dhe kjo është arsyeja pse ne nuk hym në lojën e emrave, sepse e dim shumë mirë që nuk mund të kërkojmë që zgjidhet një kandidat i joni. Por ama nga ana tjetër, ne nuk mund të pranojmë që të zgjedhim një kandidaturë të vendosur në mënyrë tërësisht njëanshme. Është e vërtetë që është hedhur një gjysmë hapi, duke ikur nga marrëzia e vendosjes së një figure të skalitur politike, si për shembull kryetaria e kuvendit. Por ama, ky është vetëm një gjysmë hapi. Që hapi të bëhet i plot, duhet që opozitës t'i vendoset përpara një ofertë më e gjerë se sa një emër. Më pyetët çfarë do bëja unë, po t'isha në vend të qeverisë, do t'ishte krejt ndryshe, ju siguroj, sepse as nuk do e kisha vendosur një vit rresht si një fakt kryer se president do zgjidhej një bashkëpunëtor imi në krahun tim djath apo të majt, dhe as nuk do ta kisha vendosur opozitën në vështirësinë për t'ia bërë të pamundur praktikisht që të më ndihmonte me dhënien e konsensusit. Tani do më lejoni mua? Por do kisha ndërtuar një proces, një dialog për të vendosur disa modalitete dhe vetëm mbi bazën e atyre modaliteteve dhe një dedikimi të përcaktuar, atëherë do t'i kisha ofruar opozitës më shumë se një mundësi për të marrë konsensusin e saj. Kjo mbetet për të parë në momentin që do të jeni në atë pozitë, në fakt edhe do t'ju shohim dhe këtu do të jemi, besoj. Por të mbetem pak këtu se dua të vijem edhe një herë unë tani në pozitën e një përfaqësuesi e asaj 50% të Shqipërisë që nuk mendon si ju, nuk voton as për ju, që mendon dhe voton për majorancën apo për zotin Berisha. E zgjodhëm, i dha mundësinë e konsensusit zoti Rama, u tërhoqëm nga i kemi votat, i kemi mundësitë. Jo, të lutem, jo të vihemi në këtë pozitë. Kuptoj shumë mirë. Po kjo nuk është i lojë macave miu. Jo, nuk ka bëjë macave miu, po çfarë prisni ju të bëjmë majorancë? Unë nuk pres të bëj majorancë ndonjë gjë për ne. Asgjë. Nuk pres të bëj kryeministri ndonjë gjë për mua. Asgjë. Unë pres që qeveria të kuptojë se ne duhet i japim konsensus presidentit të ri të Republikës. Dhe do t'i japim vetes mundësinë që t'i drejtohemi Brukselit me kërkesën që t'i jap Shqipërisë statusin e kandidatit, sepse cili do që do t'jetë kryeministër vitin e ardhshëm, do t'a ketë absolutisht një rrugë të jetë vështirë në rast se nuk do t'ketë në dorë qeverinë e një vendi me statusin e kandidatit. Pa, nuk do t'jemi jashtë Europës, dhe duke qënë jashtë Europës, do a kemi të pamundur të kërkojmë ndihmë konkrete për problemet e rënda që kanë filluar të shfaqen dhe të shfaqen gjithnjë më shumë që lidhen drejt për drejt me ekonominë dhe me financat e këtij vendi. Dhe kjo është arsye pse, kryeministri radhë parë dhe ata që sot qeverisin nuk duhet ta shohin këtë proces si një proces ku duhet të fitojnë ata apo si një proces nga ku ne mund të themi se fituam ne. Ne nuk
duam të fitojmë në këtë tryezë asgjë tjetër përveç se të drejtën që të japim kontributin ton dhe që të kemi një president me bashkautorësi për cilin të jemi bashkëpërgjegjës. Kjo është shumë e rëndësishme. Interesi i vendit në këtë rast konkret është i lidhur si rallë herë tjetër për vetë momentin, sepse në vjesht kemi provimin e Brukselit me zgjidhjen e këtij momenti. Të rrish dhe të mbasësh kohë dhe të këmbgulësh për një kandidaturë e cila është produkt i një procesi tërësisht një anshëm dhe një teknologjie të gabuar. E t'i thuash opozitës që unë tani e bëra timen, nuk kam çfarë të bëj më shumë, hajde voto këtë, do të thotë thjesht dhe vetëm të pengosh një konsensus që ju siguroj është i mundshëm, është shumë pranë. Mund t'i thuaj gjithashtu opozitës? Jemi gati ta japim konsensusin. Për kë? Për një emër që doni ju, për kë e japni konsensusin? Edhe njërë tjetër, jemi gati ta japim konsensusin në rast se na krijohet hapësira duke zgjeruar gamën e propozimeve. Nuk mund t'japim konsensus për këtë kandidat. Kjo është e mbyllur dhe unë uroj që qeveria dhe kryeministri të reflektojnë jo në funksion të ndonjë teke, dëshire apo këmbgulje tonën pa lidhje, por të reflektojnë sepse mes konsensusit dhe Zahir Zaganjorit nuk ka së më të vogël dyshim që duhet zgjedhur konsensusi. Sepse konsensusi na jep mundësinë që ti adresohemi bashkarisht Brukselit, pasi të kemi mbyllur dhe tre pikat e tjera që konsensusi vetë do t'i lehtësoj maksimalisht, për t'i dhënë shqiptarëve atë që ata e meritojnë në rast se nuk e meriton klasa e tyre politike. Më duhet të shkojmë publicitet, po do ta bëj edhe këtë pyetje përpara se shkëputemi, zoti Rama. E kam shumë pyetje të tjera në fakt që më vinë, por do ta lexoj edhe këtë nga Facebooku, sepse do ta nxjerr këtë. Siç e thashë pak më parë, ata që 50% që mendojnë ndryshe nga ju dhe votojnë dhe për zotin Berisha, mendojnë që Bollu ka dhënë të shans për konsensusin. Tani mund të shkojnë dhe një kandidaturë politike. Kam zonjën Evis Pepa që thotë, unë jam mendimit 70+1 votoni Jozefina Topallin. Shumë të emena po i bën qeveria këtit pandrequri, që ka 2 vjetë që e ka lënë vendin peng për kapriqët e ti. Shpresoj shumë të ndodhë kështu. Kjo zonja... Mund të ndodhë dhe kështu, kjo zonja, Zoti Rama. Kjo zonja nuk ka haberin se çfarë luhet në këto momente. Luhet fati i adheut për bashkët timin dhe të kësaj zonjës. Dhe kjo zonja nuk kupton fare se çfarë është sot në tryezë dhe çfarë peshe ka mënyra se si ne e zgjidhim problemin që kemi në tryezë në raport edhe me jetën e drejtë për drejtë personale dhe familjare, ekonomike dhe sociale të kësaj zonjës. Nëse është një vajzëre, duhet di se statusi i kandidatit është krijimi një hapësire të re që Shqipëria të hyjë në një fazë tjetër dhe të bëhet pjesë e familjes europiane duke pasur mundësinë që të ndihmohet edhe ekonomikisht nga familja europiane. Që do të thotë se kjo vajzë e re mund të ketë më shumë shanse për punë, nëse ajo e ka një punë dhe ka një familje të re. Me një fëmijë duhet të kuptoj që përsëri këtu ajo që ka po flasim nuk lidhet me të pandrejshmin që jam unë. Po kapriqët tuaja nuk po e bëjnë të ndodhë. Por lidhet me fatin e vetë ekonomisë saj familjare dhe të vetë rrugëtimit të fëmijës saj në një vend që duhet të ketë standarde të tjera. E këto standarde të tjera ti jete sigurt, zonja, dhe ti jete sigurt të gjithë, i mundëson procesi në cilin kemi hyrë duke marrë statusin e kandidatit, duke e vendosur qeverinë e Shqipërisë në kushte të reja përgjegjësie në raport me familjen europiane dhe duke e vendosur familjen europiane në kushte të reja përgjegjësie në raport me Shqipërinë. Është diçka shumë më e madhe se sa Jozefina Topalli dhe karriera e Jozefina Topallit,
është diçka shumë më e madhe se sa Partia Demokratike dhe fati politik I Partisë Demokratike, e padyshim është shumë më e madhe se sa Partia Socialiste dhe fati politik I Partisë Socialiste, lidhur me çka po flasim. Po ta vëmë në kontekstin e Shqipërisë, është shumë e rëndësishme kryetari I KQZ-s sa presidenti I vendit. Po për të flasim, kjo është do të flasim pas një shaka para publicitetit, jo, nuk është vetëm shaka. Kripon nga lëm publicitet. Zoti Rama sapo tha që jemi të gatshëm të japim konsensusin, po apo diskutohen emra konkret, qoftë edhe jashtë vëmendjes së medias, me aleatët e zotit Berisha, me vetë zotin Berisha në këtë dritare që është hapur tashmë pas publicitetit do të pyes liderin e opozitës. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të intervistës së drejtë për drejtë me kryetarin e Partisë Socialiste zotin Edi Rama. Janë ngacmuar njerëzit me përkufizimin tuaj të zgjerohet gama e propozimeve për president. Zoti Rama çfarë do të thotë? Që të jetë propozime të tjera veç zotit Zakanjori nga majoranca apo do të kenë aty brenda të përfshirë dhe propozimet tuaja? Në të gjitha rastet nuk mund të ketë dot një propozim që mund të kthehet në një kandidaturë zyrtare pa vullnetin e shumicës. Po, lejoni që t'ju përgjigjem me një pyetje të thjeshtë. Si u zgjodh kandidat Gjezair Zakanjori? U zgjodh duke shkuar kryeministri tek aleatët dhe duke I thënë shikoni këtu, unë e bëra sakrificën time, e tërhoqa Josefinën apo Po të shumë që ka se si u arrit. Ka mundësi të mbaroj... Ka mundësi të mbaroj se shumë... Jo, shumë... Ka vërtet shumë pyetje. Është shumë rëndësishme përgjigjem Leonit mbaroj, sepse nuk po ju marrë shumë kohë, për ndryshe do më basim kohë kotë. E zgjoj duke shkuar, unë po e tërheq atë që kam thënë një vitër jeshtë, dhe tani urdhëroni një kandidat edhe ma pranoni, sepse ka që mund të bëja, jo. E zgjodhi në mënyrë të arsyshme, duke shkuar, duke thënë, tërhiqemi nga qëndrimi ynë që ishte absurd në fakt, për të imponuar një kandidatur bashkëpunëtorësh të lartë politik dhe hajde të diskutojmë emrat që mund na çojnë tek një emër. Dakor, utëroj. Pra, edhe sa tërheqjet e tjera duhet bëjmë majoranca, do të rama, që të bini dakord ju. Po të lutem shumë pra. Po. Një sekond. Merreni, e keni. Më shumë se një sekond. Atëre, realizoj një konsensus brenda shumicës. Po të kishe shkuar vetëm me një emër dhe thoshte, okay, me që unë tërhoqa nga kandidatura politike, ja ku është emri, gëlltiteni, t'jeni e sigur që nuk të ishe realizuar do të konsensusat brenda shumicës. E atere, si kërko ka ta realizoj konsensusin me opozitën, duke arru duke thënë urdoni një emër. Ndërkohë që e njëta teknologji duhet ndjekur dhe me opozitën. Dhe duhet ardhur dhe duhet thënë, ne duam konsensus nga ju. Ne do të themi po, ne do t'ja u japim konsensusin. Atëre, na jepni mundësin t'ja u japim konsensusin duke na ofruar një zgjedhje më të gjerë e ku sigurisht dhe ne mund t'ja japim kontributin tonë. Për të shmangur eksperiencën e 2007-ës, që unë jam dakord në të pikë me kryeministin se mi qënë në t'jënë tryezë dhe ka qenë një eksperiencë për t'u harruar me sorollati e emrash në tavolinë 2 ditë rjeshtë, kam propozuar edhe drejt për drejt krijimin e një kornize shumë të thjeshtë dhe të njësër elementesh që kanë bëjnë me modalitetet se si do të zgjedhim dhe kjo është shumë e qartë. Nuk ka këtu asgjë për të humbur kohë në rast se ka vullnet për gjetur konsensus me vetdijen se opozita nuk do t'i japë votat e veta. Në asnjë rast, dhe për asnjë arsye për Gjezair Zakanjori. Ju thatë, sa po e thanë, që jeni të gatshëm kontribuoni në këto emrat e reja që mund të dalin nga majoranca. Do thotë që do jepni emrat tuaj gjithashtu, dhe pyetja më konkrete është kjo. A ka emra që po negocioni në ato dritare të hapura qoftë me zotin Berisha, me zotin Meta, me aleatë të tjerë të majorancës së Lirisë? Jo, nuk ka emra që po negocionim, sepse pengesa është kushtzimi i vijimit, komunikimit dhe procesit me kandidaturën e Gjezair Zakanjori, të cilën qeveria përkon ta imponoj. Dhe ne nuk mund ta pranojmë, se u përsërit shumë gjatë dhe në këtë bised, sepse është e njashme dhe nuk kryon as proces dhe as kushte për konsensus. Po, negocioni me mikun tuaj, mund ta them tashmë, të rigjetur, zotin Meta? Ju mund ta thoni si të doni, jo, varësin, si po nuk është e thënë që të thoni të vërtetën. Është këndvështrim. Po, negocioni që ai bashkë me kryetar partisht tjera të majorancës qeverisëse
të mund të ndihmojnë në kandidimet e tjera në emrat e tjerë, apo nuk jeni në negociata? Gjërat janë shumë të qarta dhe ne thjesht jemi në pritje, në çdo moment të ulemi në tryez, në çfarëdo formati, në formatin e mbarshëm për të vazhduar komunikimin me kryeministrin, në një format më të gjerë që mund ta zgjedhin sipas dëshirës përfaqësuesit e qeverisë dhe për t'i dhënë zgjidhje kësaj çështje. Janë të gjitha kushtet për t'i dhënë zgjidhje dhe do të ishte vërtet gjuna në funksion të interesave të vendit dhe të njerëzve që zgjidhjet mos jepej për një qëndrim i cili është i pajustifikueshëm. Nuk ka lidhje këtu me sakrifica, nuk ka lidhje këtu me tërheqje. Këtu ka lidhje me zgjidhjen, sepse nuk është kjo betejë ajo. Kjo nuk është një betejë mes palëve për të mundur njëra tjetrën. Kjo është një përpjekje për t'i dhënë zgjidhje një çështje kaq të rëndësishme në një moment historik. Është moment historik sepse humbja për tret e statusit do të ishte një turp i pashlyeshëm në historinë e këtij vendi. Është moment historik sepse jemi në vigjiljet e 100 vjetorit të pavarësisë dhe padyshim është moment historik për vetë Europën. Ne nuk e dim se çfarë Europë do kemi vitin tjetër dhe duhet nxitojmë për të qenë pjesë e pandashme më e familjes europiane me statusin e kandidatit dhe çfarë do të ndodhë me vendet e tjera, programi ynë i integrimit të hyjë në një fazë të re me ristrukturimet që kërkon kjo fazë e re dhe mos haroni që këto ristrukturime lidhen drejt për drejt me fonde strukturale që do të rrisin jashtëzakonisht shumë mundësitë e qeverisë shqiptare dhe të shqiptarëve për të rilindur ekonominë. Mbetemi edhe pak këtu. Zoti Rama, nuk mendoni se po rrezikoni edhe mundin që bëri zoti Meta për ta shkëputur Partinë Demokratike nga një kandidaturë politike, duke refuzuar zotin Zakanjuri? Se kuptoj këtë pyetje fare. Pyetje që nuk e deshifroj dot. Nuk e deshifron dot. Zoti Meta bëri një imponim të fortë ndaj aleatit të tij në qeveri, zoti Berisha, për të mos qenë një kandidaturë politike presidenti i ardhshëm. Dhe ja arriti kësaj. Duke refuzuar zotin Zakanjori tani, nuk po rrezikoni këtë mund që ai bëri apo këtë sakrificë? Unë nuk di që politikanët të bëjnë sakrifica kur bëjnë thjesht detyrën e tyre krahasoj vendit dhe kur përputhin aksionin e tyre me interesat e vendit. Këto nuk quhen sakrifica, këto quhen detyra shtëpie për çdo njeri që merr në politikë. Pra zoti Meta ka qenë thjesht duke bërë detyrën e shtëpisë. Absolutisht po. Dakor, në fakt për marrëdhënien tuaj me zoti Meta do të pyes pak më vonë. Anti Tela, drejtori i gazetës Panorama, ka një pyetje tani për ju që lidhet pikërisht me raundet e tanishme që vijnë të tretin e të mëpastajmin, cila është strategjia e PS-s? Po ta ndjekim pyetjen e tij. Mirëmbrëma Ilva, mirëmbrëma zoti Rama. Pyetja ime ka të bëjë me momentin e konsensusit të presidentit. Kërkohet konsensus nga dyja palët, nga majoranca dhe opozita. Kërkohet një votim me 140 vota, siç e kanë cituar dhe shumë diplomat perëndimor. Nga ana tjetër ne kemi edhe një nen në kushtetut, në nenin e zgjedhjes së presidentit ku flitet për një votim të fshehtë dhe me kuti. Pra, presupozohet një garë. A nuk ju duket se ka një paradoks mes dëshirës për të gjetur një konsensus sa më të madh dhe faktit tjetër që mungon gara? Dhe bashkëlidhur kësaj pyetje, në rast se ky round i tretë kalon sërish pa rënë dakord dhe nuk kemi mundësi për të rënë dakord për një president konsensual, Partia Socialiste parashikon, themi në taktikën e saj, që të hyjë në garë me një kandidat saj në raundin e 4 apo të 5? Sot Shqipëria është në një garë me vetveten për të marrë statusin e vendit kandidat në Bashkimin Evropian. Ka garë në kushtetutën gjermane gjithashtu, por për shkak të rrethanave dhe interesit të vendit, kancelarja Merkel e zgjodhi presidentin e ri të Republikës, edhe pse e kishte shumicën dhe mund fitonte garën, me opozitën dhe madje duke mbështetur një propozim të opozitës. Kështu që sot jemi në kushte kur nuk mund t'ia lejojmë vetes që për një garë brenda sallës kuvendit, Shqipëria të humbasi garën me vetveten për të fituar statusin e kandidatit. Dhe nga ana tjetër, Partia Socialiste
është e vendosur të japë konsensus dhe nuk do të bëhet pjesë e një gare të pakuptimt për arsyen që thash më lartë, që është një arsye shumë më madhore se sa çfarëdo arsye mund të ketë njëra forcë apo tjetra për të fituar garën me kandidat brenda sallës së parlamentit. Nëse dështon dhe raundi i tretë, cila është taktika e PS-s për raundin e 4 dhe 5? Taktikat as ki skuadër, as skuadër futbolli, basketbolli, bejsbolli, as skuadër mediatike, as kompani private dhe as parti politike nuk i shpall në televizor dhe nuk i bën publike. Strategjia është publike, taktikat janë veprime, lëvizje që lidhen me dinamikat caktuara dhe është natyrshme që s'mund të shpalosen në publik. Rëndësi ka që t'i keni, se ka nga ata që mendojnë që nuk para keni taktika dhe gjithmonë humbin betejat tilla. Mos ja qani hallin kalorësit se i varen këmbët në teras Partisë Socialiste dhe kur përmendni humbjet, gjithmonë kujtojni që Partia Socialiste dhe unë në krye të saj nuk kemi humbur ndonjë garë. Jemi vjedhur në dy fitore, qoftë në vitin 2009, qoftë në 2011. Vitin e shkuar në Tiranë. Kështu që në rast se edhe vjedhja prezumohet virtyt dhe fitusi quhet fitus edhe kur vjedh e humsi për shkak të vjedhjes quhet se është i paaft të fitoj, atëherë këtu kemi përmbysur gjithë vlerat, parimet dhe standardet e botës ku duam të integrohemi dhe e botës në cilën unë vetë jetoj. Unë nuk kam në vizionin tim një Shqipëri hajdutësh, një Shqipëri ku sundon ligji më të fortit, një Shqipëri ku është më i zoti ai që ja hedh tjetrit duke shkelur ligjin, duke shkelur parimet etike të bashkëtesës. Unë dua një Shqipëri ku hakat shkojë ke i zoti, një Shqipëri ku se cilit ma të gjitakon si pas meritës dhe talentit, pavarësisht nëse është nga një familje varfër apo nga një familje pasur, pavarësisht se ka një mbiemër të njohur apo ka një mbiemër të panjohur, pavarësisht nga të gjitha ato rrethana të stisura përmes një politike kaq të vjetër dhe kaq të dëmshme që ka arritur të injektoj tek një pjesë e konsiderueshme shqiptarësh atë bindjen se politika është një pislëk dhe më i miri është ai që është i Zotit bëj pislëqet më të mëdha, më i forti është ai që diti dhunoj të tjerët dhe që ngrihet mbi ligjin dhe më i Zoti është ai që mund vetë vras në mes rrugës, mund dhe të vjedh haptas pasurin publike, mund dhe të bëj çfarë doj dhe me gjitha të vazhdojnë të rria ty. Në qofë se kjo mund tjetë e vërtet për gjitha ta që e mendojnë këshu, kjo për mua jo vetëm nuk është e vërtet, por është një shëmbje morale, një kalbzim i cili është kërcënus për këtë vënd, për të nesërme në ti, dhe njëkohësisht është krijimi i kushteve për t'u trashëguar fëmijëve të këtij vendi atë çka asnjë prind në vetvete nuk do ta donte për fëmijën e tij. Për t'i mësuar fëmijët me idenë se që të fitosh në këtë vend duhet të bësh siç bëjnë ata më të fortët, të cilët spysin për asnjë gjë dhe madje të cilëve ka një pjesë të madhe njerëzish që ju bëjnë dhe hosana dhe që ju thonë bravo i qoftë se është i Zoti, se bën çfarë do dhe gjithmonë i dele vetja. Në këtë Shqipërinë tuaj, zoti Rama, ka gjithashtu njerëz që mendojnë që ndonjë fitore e madhe me 10 vota diferencë nuk është. Ndoshta ju nuk duhet kishit kandiduar për herë të katërt, sepse ju keni probleme, nuk mund të rini në pushtet, pa pushtet, ndaj nuk e latë bashkin, dhe që ju duhet ishit në parlament, nuk duhet ishit jashtë të ti. Pra ka shqiptarë që mendojnë kështu, që nuk janë dakord dhe nuk i quajnë vjedhje, zgjedhjet që ju keni humbur. Dhe shqyrë që ka shqiptarë që
mendojnë gjëra nga më të ndryshmet, sepse më mirë një Shqipëri me shqiptar që mendojnë gjëra nga më të ndryshmet dhe kur mendojnë gabim, sesa një Shqipëri me shqiptar detyruar të mendojnë gjithnjësoj. Por ama, për të mos u kthyer tash në historinë e 10 votave, edhe një vot më shumë është ajo që ndan fitore nga humbja në një demokraci funksionale, e në të njëjtën kohë ato 10 votat ishin çka mbeti në fund pas grabitjes që u bë deri në fund për të ardhur tek 10 votat. Ngecën tek 10 votat për faqen e tyre të zezë dhe unë uroj që qytetarët e Tiranës ta shikojnë produktin e dalë nga votat e vjedhura, duket për ditë, duket edhe sot në shenjën Skënderbej, fatkeqësisht. Folët me Berishën për 8 majin, gjatë takimit. Kalojmë një pyetje tjetër sepse nuk do të përgjigjesh. Nuk e kam haruar që nuk jam në kafene dhe nuk jemi për biseda kafeneje. Jo, jemi në emision drejt për drejti. Aleksandër Çipa, kuredaktor i Gazetës Shqip, ka një tjetër pyetje, gjithmonë me presidentin. Zoti Rama, duket sikur konsensusin tuaj adresuar shumicës në qeverisje për presidentin e ri të Republikës e rezervoni pas raundit të tretë të procedimit në parlament. Pse pikërisht kështu dhe si do të materializohet ky konsensus tek një emër konkret apo tek një grup e emrash të cilët mund të jenë pretendent sipas pikpamjes suaj për postin e ri të presidentit të Republikës? Kjo ishte pyetja. Si e rezervojmë pas raundit të tretë se nuk e kuptova. Pra, nëse nuk dimni as me jo, në raundin e tretë. Pyetja ishte duket sikur ne rezervojmë konsensusin. Po mund të ketë informacione, mund të ketë informacione mbas raundit të tretë. Mbas raundit të tretë gjithmonë mund të ketë mundësi për konsensus në rast se pala tjetër do konsensus, që do ishte vërtet një gjë për të uruar, por mbas raundit tretë, para tjetër mund të marri dhe drejtimin e paditur për Shqipërinë, atë të diturin për produktin e një zgjedhje unilaterale të Presidentit të Republikës. Është drejtimin e paditur për Shqipërinë sepse do të humbas Shqipëria. E zëm sikur Partia Demokratike të tërhiqet në një moment ideal, e tërhiqni edhe nga kandidatura e zotit Zakanjore. Do të jepni ju një emër për kandidat për president? Varet se si do të përcaktohen modalitetet, por ne e përsëris jemi tërësisht hapur që të japim konsensus për një gam që duhet jetë më e gjerë se sa një kandidat i vetëm dhe sigurisht edhe për të dhënë kontributin ton pa pretenduar të imponojmë një kandidaturë sepse do të ishte atëherë do të ishte një qëndrim i parësyshëm dhe jo dobiprurës përderisa ne jemi sot pakic në parlamentin e Shqipërisë dhe nuk ka sens që shumica me vota të vjedhura apo kjo nuk ka shumë rëndësi është shumicë të pranojë një kandidaturë tonë. Ne nuk do të këmbgulim në asnjë mënyrë që o një emër që duam ne o s'ka, përkundrazi, duam të japim konsensus sepse i duhet Shqipërisë. Dhe kjo dhe arsyeja pse ne jemi kaq shumë të interesuar dhe kaq shumë të predispozuar që të bëjmë gjithçka mundemi, ja u përsëris, lidhet me faktin se vitin e ardhshëm ne do fitojmë zgjedhjet dhe ne duam Shqipërinë me statusin e kandidatit. Jo në limbo. Dhe kjo është një arsye, një shtysë shumë e fortë përveç shtysës që është e gjithëhershme brenda meje dhe besoj është edhe shprehje e mënyrës së të qenit Partisë Socialiste që është të bëjmë më të mirën për interesin e vendit. A jeni gatshëm të zgjidhni presidentin në një marrëveshje direkte me zotin Berisha duke përjashtuar metën? Këtu nuk bëhet fjalë për përjashtuar askënd, konsensus do të thotë konsensus mes qeverisë dhe opozitës dhe nuk do të thotë teknologji diversionesh, sepse kjo nuk ka asnjë interes për ne, madje mund tjetë edhe e dëmshme. Kështu që ne duam që me qeverin, pra me gjitha palet në qeveri, të gjejmë rrugën për të bërë konsensus. Dhe apeli ynë është mos qëndroni mbas kandidaturës së një anshme, sepse humbitet kohë dhe kjo nuk shkon në dobi të vendit. Sanino, vjen të njëjtën në Tiranë, në fakt Brukseli do të kishte shpresuar ta gjente presidentin të emëruar tashmë dhe konsensusin në vend. Ka ndonjë gjas, ka shpresa ende deri të njëjtën që të ndodh në mrekulli? Unë personalisht
jam i bindur që në qofë se ka pak kurajo nga pala tjetër për të mos e ledzuar gabim, si që për ledzuar gabim si pas me situatën në cilën ndodhemi, duke u kompleksuar se mos vallë tërheqja nga Zaganjori do të lexohej si humbje e saj, sepse nuk është humbje e saj, është fitore e përbashkët dhe fitore e vendit, ne mund ta zgjidhim presidentin e Republikës që nesër. Keni parashikuar një takim të dytë me zotin Berisha? Po flitet për një takim tjetër? Tuaj me të? Unë nuk bëj, unë nuk merrem parashikime të kësaj natyre. Jo, a jeni duke negociuar, them? Sepse nuk kam fuqi të tilla paranormale, por i kam thënë kryeministrit që në çdo moment, që nga momenti që jemi ndarë, jemi të gatshëm që të ulemi në tryezë dhe në këndvështrimin tim, jo vetëm mundemi, por jemi shumë afër zgjidhjes. Jemi aq afër sa do të ishte gjuna që rezultati të ishte një hendek i rihapur përsëri mes palëve, në kushtet kur kemi edhe tre pikat e tjera që nuk presin. Nëse zoti Meta voton për një president me votat e majorancës, pra vetëm të koalicionit të qeverisës, do të rishikoni marrëdhënien me LSI-n që keni nisur ta rishikoni tashmë? Duke pasur parasysh 2013-ën gjithmonë. Unë e kam thënë në mënyrë të përsëritur që i konsideroj legjitime të gjitha fantazitë dhe normale të gjitha spekulimet, aq më tepër në një territor kaq pjellor sa hyni për teoritë e konspiracionit, por me kryetarin e LSI-s jam takuar sepse unë jam i vendosur që të bëj gjithçka kam në dorë për t'i dhënë vendit atë shans që duhet t'i japim bashkërisht në provimin e vjeshtës. Dhe e përsëris, kryetari i LSI-s është kryetar i një partie, i partisë dytë në qeveri. Qeveria është përballë nesh, ne jemi në opozitë me të, ata janë kundërshtarët tanë. Por, kjo është një çështje që te i kalon palët dhe ku asë njëra palë që ka shumicën nuk duhet përdor pushtetin për zilë një çështje që te i kalon, sepse kjo ka pasoja tjera pastaj, dhe prandaj vëndet e mdha, vëndet serioze, edhe të vogla qofshin, këto gjëra nuk i zgjidhin duke te i kaluar vetë vetën në përdorimin e shumicës, dhe thënë gjitha këto, pa dyshim që në rast se kryetari i LSI-s do të shkonte për një votim të kandidaturës presidentit me 71 vota, do të shëmte me duart e tij atë që është përpjekur të ndërtoj në funksion të konsensusit. Dhe sa çfarë mund të shëmbej në raport me ju, do t'ju pyes pas publicitetit, do të rikthehemi. Pas pak. Pjesa e tretë e intervistës me liderin e opozitës zotin Edi Rama, më vijnë shumë mesazhe që vazhdojnë të pyesin, me sa duket nuk janë zgjuar gjitha pyetjet. Njëra prej tyre lidhet ende me pjesën e dytë, në fakt do ta bëja drejt për drejt. Nëse majoranca del me tre emra të tjerë, të rriqet nga Zaganjori dhe u japin tre emra të tjerë, do të diskutoni për presidentin midis tyre tre emrave apo do të jepni një emër tuaj si Parti Socialiste? Nuk kemi se të bëjmë deklarata paraprake që mund të cënojnë procesin, është shumë e rëndësishme në parim që qeveria të zgjeroj gamën e zgjedhjes dhe atëhere pa dyshim në do t'jemi proaktiv në këtë proces duke i garantuar shqiptarët se nuk do të hym në një tryez të hapur për te i Zaganjorit me ndo një tendencë për të penguar zgjidhjen, por do të hym për të mos dalë pa e zgjedhur presidentin e Republikës. Dhe ndërkohë që po flitej për konsensus, për negociata, për të ulur, ishit bërë një ftesë madje për të takuar edhe kryeministrit Berisha, shkruajtet një editorial në 26 maj në Mosgaboj, ku bëni thirrje për të arsyetuar qeverin, që nga shumë komentator u lexua edhe si mungesë koherence e juaja, zoti Rama. Zoti Meta gjithashtu ka thënë se ju incituat me atë editorial. Juve çfarë mendoni? U incituat apo kishit bërë plane për të rrëzuar Berishën? Po më si mund të jetë një editorial, një plan politik.
kur është editoriali i liderit të opozitës? Patyshim, jo plan në kuptimin ndonjë vetë demaskimi një kurthi apo një editoriali im, editoriali tim unë qëndroi pik për pik. Doni pra edhe sot Tarzoni do të Berisha. M'fali. Nëse editoriali im lexohet ashtu si kam shkruar unë, jo nëse lexohet ashtu si kundër kanë qef ta lexojnë të tjerët, aq më tepër pastaj përfituroni një lexues si Saliu se si mund ta lexojë editorialin tim dhe se sa i prirur është që ta shoh ashtu siç e kam thënë unë. Do ndoshta është natyrshme që i shkon gjua ku i dhëm dhëmbi. Si e keni editoriali im është shpreha një bindje që un kam. Çfarë do t'i japim në shqiptarëve në 28 nëntor? Ja kjo është pyetja ime. Atë për cilën kanë votuar? Çfarë kanë votuar? Koalicioni qeverisës aktualisht në pushtet. Përgjigje është kjo. Koalicionin e kanë ata. Un po them çfarë do t'i japim në 28 nëntor. Në 28 nëntor ne shqiptarëve duhet t'i japim statusin e kandidatit në Bashkimin Evropian. Dhe për 28 nëntorin, koalicioni që nuk e kanë votuar, po që u rrim mbi kokë me votat vjedhura, e që megjithatë është një qeveri e Shqipërisë, duhet t'u kishte dhënë deri tani atë që s'po e u jep. U ka premtuar stadium të ri, parlament të ri, u ka premtuar monument të ri të pavarësisë, monument Ismail Qemalit, monument të Hasan Prishtinës, monument të përndjekur politik, një shqiponjë në Tiranë që ja ka lënë ta bëj. S'kan të gjitha këto nuk kanë asgjë të keqe. Të gjitha që se ndërtohen. E para punës një që kjo është një vizion, një vizion krejt pa lidhje me Europën ku jetojmë mirë. Është një vizion krejt pa lidhje me shekullin 21. Por ta zëm se s'kan asgjë të keqe. Ku janë këto? Ku është parlamenti i ri i Shqipërisë? Ku është stadiumi i ri, kombëtar, që do t'i bëjë dhuratë shqiptarëve për 28 nëntor? Ku janë këto monumente të reja që po ndërtohen? Asgjëkundi. E dini pse? Sepse nuk ka, jo vetëm, një vizion për një Shqipëri evropiane të materializuar në politikat që do t'a transformonin shoqërinë shqiptare nga një shoqëri që jeton në mes të padrejtësive e të babarazive, e të varfris në një shoqëri të drejt, të barabart dhe të mirëqen, por nuk ka as një vizion për të kremtuar, si që bënë mbar bota, 100 vjetorin e pavarësisë shtetit. Dhe, kur unë shkruajta editorialin, më është shkas nga dështimi një konkursi për monumentin e Ismail Qemali. Dhe u tha se nuk mund të zgjidhnin dot asnjë projekt propozuar se ishin qesharak. Qesharake në fakt është e tër kjo ngrehin absurditeti për të kremtuar përfitorin e pavarësisë. Qesharake janë të gjitha këto premtime për dhurata që s'kan përtarur kur për shqiptarët për 100 vjetorin e pavarësisë dhe nuk duhet zgjatë më tej. Atëherë çfarë mund të duhet edhe në fund fare? Unë kam thënë dhe e besoj prapë që në rast se ne jetojmë në një vend që nuk feston dot në 100 vjetorin e vet, vitin e 100 vjetorit vet, siç e festojnë të gjitha vendet e tjera me aktivitete të vazhdueshme, sepse kemi një qeveri që zgjidhet organizoj një kalendar. Dhe vetëm këtu për herë të parë në histori mund të ndodhë që porositen monumente që nuk dimë ku do i vënë. Se normalisht, kur porosit një vepër arti në natyrë, ti parashikon njëherë vendin ku do e vësh. Dhe nuk bëjnë konkurse duke thënë na e bini një shishe, dhe pastaj e hedhin ku duash se nuk është shishe statuja e Ismail Qemalit, por i thuhet artistëve, ja vendi, ja kriteret e tjera e tjera. Dhe madje, kam parë edhe Ministrin e Kulturës, që në tryezën e qeverisë kishte një blog të vogël dhe e hapte kështu dhe ju tregonte një projekt për një monument pavarësie në Tiranë, që kur e pash në fakt dukej si një vëcë e munguar publike në kryeqytet. Pra, ajo që unë them është shqiptarëve nuk jau bën dot kjo qeveri 100 vjetor të denj, siç bëjnë francezët, siç bëjnë italianët, siç bëjnë gjithë vendet. Jubilet kësaj nature ku i gjithë vendi e jeton, e ka parasyve
në gjithë jetën e vetë përditshme në rrugë faktin që është në një jubilet të 100, të 150, të 200, 250, të pavarësisë vetë, të lirisë vetë, por të japim statusin e kandidatit. Të japim statusin e kandidatit në Bashkimin Evropian. Të japim mundësin që të hynë në perspektivën evropiane dhe të mos i kërcënojmë me këto marzira të vogla dhe me këto gjëra që nuk dua as të vëjmë është zë dhëtë prisha s'klimën që duhet për të negociuar, si kërcënim... në farin sekund, të, për cilat mund të humë kemi statusin, se dëgjoj dhe ju që thoni e kërkojnë ndërkombëtarët, e kërkon ky, e kërkon ajo më jo. Këtë nuk është puna se e kërkojnë ndërkombëtarët. Nuk është as puna se e kërkojmë ne. Këtë e kërkon fati evropian i Shqipërisë. E kërkon domosdoshmëria për ta ndërtuar Shqipërinë evropiane këtu, sepse integrimi evropian nuk është që të çojë letra në Bruksel dhe pastaj merr një certifikat nga Bruksel, jo më jo. Është një rrugë për të bashkuar me Europën, për të ribashkuar në fakt me Europën dhe për të pasur këtu një copëz Europe, një copëz Europe në shkollat tona, në spitalet tona, në rrugët tona, në fshatrat tona, në qytetet tona, në marrëdhëniet tona me institucionet, në gjykatat tona, ky është integrimi evropian. Për këtë duhet statusi i kandidatit, një hap përpara, nuk është certifikat, që do jamë certifikat boshe. Dhe qoftë as statusin e kandidatit nuk e japim, ç'mund t'ju japim shqiptarëve në gjë? Dhe un kam thënë, atëre e vetmja dhuratë që mund t'ju bëjmë është t'ju heqim kryeministrin. Mbetemi pak te editoriali se kandidati. Çka ka këtu subversive që e paska penguar konsensusin? Jo, nuk thashë që ka penguar, thashë se është perceptuar në media. Po, që thanë. Po, Anila Basha, kryedaktore e shqiptare.com, ka një pyetje që lidhet me editorialin tuaj. Ka deklaruar nëpërmjet një editoriali të tij se zoti Berisha, pra kryeministri Berisha nuk duhet të jetë kryeminist në pavarësi pra në 28 nëntor, por gjithashtu edhe për përgatitjen e zgjedhjeve të reja të përgjithshme të vitit 2013. Ai qëndron zoti Rama kësaj ideje, pra që Berisha nuk mund të përgatitë zgjedhjet e 2013-s dhe nëse po, si do të përgatitet për ta rrezitur për ta rrëzuar zotin Berisha nga pushteti? Duket se ja dhash përgjigje. I qëndron, edhe në fakt. Si bëri një koment, i bëri një koment dhe ndërkohë, Anila është në fakt në profilin e saj si gazetare e pa ndrejshme në kuptimin e mirë të fjalës, që shtoi edhe një gjë tjetër që s'ka lidhje me editorialin. Nuk ka asnjë kompleks opozita në asnjë moment që thotë se duam të largojmë qeverinë. Por gjëja që unë dua të bëj të qartë është që ne duam statusin e kandidatit. Për ta realizuar statusin e kandidatit, duhet me patjetër të krijojmë hapsirën për konsensus. Për konsensus, ashtu si kundër e kanë bërë tërë vëndet gjanëm, shikoni vëndet që kanë pasë sukses. Shikoni edhe që janë futë paranesh në Bashkimin Evropian. Kam pasë dhe ata beteje dhe tyre, kam pasë dhe ata keqkuptime dhe tyre, mos kuptime dhe tyre, konflikte dhe tyre, nuk ku ka shkuar vaj as polakve, as çekve, as slovakve, as bulgarve, as rumunve, jo, jeta politike, për kundrazi. Por ama, procesin e përbashkët për të fituar statusin e kandidatit dhe pastaj për të bërë antar me drejtat prota i BE-s e kanë bërë bashkë. Dhe sot ne Komisioni Evropian na e thot shumë qartë. Edhe Shtetet Bashkuara që janë në sintoni të plot me Komisionin dhe që janë avokat të integrimit tonë evropian e thon shumë qartë. Na ndihmoni, t'ju ndihmojmë. Na duhet statusi i kandidatit. Ky është gjithë dhe në rast se ndërtojmë një proces tillë dhe në rast se ne e marrim statusin kandidatit në 12 tetor të vitit 2012, pra në javën e dytë të tetorit, atëherë po mund të themi shqiptarve, ne si opozit, ja ku jemi, e bëm tonën dhe qeveria mund t'i thotë, dakord, nuk e bëm dot parlamentin e ri, as stadiumin e ri, as to monumentet, as në gjithë madhe, po spaku, ja ku e kemi statusin e kandidatin në Bashkimin Evropian. Zoti Rama, nuk është një gjë e vogël. E lëm pak statusin, megjithëse mund të më thoni që ndoshta kjo ka qenë arsyeja, po e kam pyetjen drejt për drejt. Pse u takuat me Metën? Absolutisht për gjitha ato që fola deri këtu dhe që kanë folur edhe më parë. Po atëherë pse nuk kishit kaq mirë kuptues edhe me Metën kur bëri qeveri me Berishën për shkak të integrimit? Kjo është një pyetje që përgjigjen e ka shumë të qartë dhe e ka pikërisht tek të gjitha dëshrimet e kësaj qeverie në rrugën e integrimit. Sepse në qësë do kishe qenë qeveri e integrimit realisht, sot ne do e kishim status. A keni dhe nuk ka lidhje fare,
fakti që opozita bojkotoi parlamentin, absolutisht s'ka lidhje fare. Bojkoti I opozitës ka zgjatur 6 muajt e parë dhe ne na është refuzuar statusi 2 herë. Pra, shumë kohë më pas. Por sigurisht, gjithë këto mjete e propagande dhe gjithë kjo politikë e padobishme, po për të thënë një fjalë lehtë, e bombardimit të opinionit publik me moton shpif, shpif se diçka do mbetet, ka ngulur mendjen e shumë njerëzve idenë se nga që opozita, kshu, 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 atër, ku, si, ka mundësi. Është qeveria përgjegjëse për kontratën e Shqipërisë me të gjitha vendet e tjera. Është qeveria që përfaqëson Shqipërinë, është qeveria që ka përgjegjësinë për të bërë më të mirë. Dhe një qeveri që do të bëj integrimin, nuk I turret pas opozitës, po përkundrazi, bën çmo si ta ketë opozitën në tavolinë. Është qeveria që duhet të ishte sot këtu dhe duhet thoshte duam konsensusin e opozitës, duam konsensusin e opozitës, jo tjetë opozita që rri këtu dhe thot, duam të japim konsensus, duam të japim konsensus, duam të japim konsensus, me risku madje që shumë nga ata që e quajnë trimëri që të dunosh opozitën dhe zotësi që të vjedhësh zgjedhjet dhe burri që të vrasësh njerëzit në bulevard, thonë më të shesh kjo opozitë që lutet, jo më jo, ne nuk I lutemi askujt për gjërat që duhet I fitojmë vetë, por ne jemi këtu të vendosur që të vazhdojmë të shtrim dorën e bashkunit për gjërat që do t'i fitojë Shqipëria dhe që ne nuk I realizojmë dot më vete në asnjë mënyrë. Ja, kjo është pamja e përmbysur e gjërën Shqipëri. Duhet ishte kryeministri që të kërkonte çdo ditë takim me kryetarin e opozitës. Duhet ishte kryeministri që të ishte aktiv në organizimin e një procesi ku t'i jepte opozitës garanci dhe t'i kërkonte konsensus. E madje kryeministri në rast se do isha unë sot, kryeministri I Shqipërisë, do të shkoja edhe më tutje, do të thosha opozitës, më jep ti 5 emra dhe unë do zgjedh njërin. Ja ku janë modalitetet, po ne nuk po kërkojmë këtë. Atëherë, për çfarë flasim? Flasim për një situatë në cilën që ndrojmë në një ngërç absurd, sepse ne mund ta zgjidhim. Në rast se duhen vota opozitës, unë I them shqiptarëve, opozita është gati të japi votat, por deri tani nuk ja japin mundësinë që të japi votat. I vëmë përpara një kandidat që e kanë prodhuar brenda një konsensusi të brendshëm dhe I thonë o merre o lëre. Po ky s'është konsensus. A keni një marrëveshje të shkruar me Ilir Metën për zgjedhjen e presidentit? Për çfarë keni rënë paraprakisht dakord me të kur u takuat? Ne kemi bërë një bisedë shumë të hapur, përgjithsisht për të gjitha gjërat që po flasim tani. Dhe përsëris dhe njërë tjetër, unë nuk mund t'i frenoj të gjitha fantazit dhe të gjitha spekulimet, se së shas detyra ime t'a bëjnë gjithë tjilë, por kryetari LSI-së është kryetari I partisë dytë në qeveri. Dhe ne jemi në opozit me PD-n, me LSI-n dhe me të gjitha të tjerët që janë bashkë në qeveri. Por për një proces, tjilë flitet me kundështarët. Dhe konsensusi bëhet me kundështarët, nuk bëhet siç e bëri kryeministri me Elhatët, se ai është dakord një konsensus I brendshëm, por ajo çka duhet kishim bërë dhe çdo bëja unë, po të isha kryeministër, do ishte një konsensus I brendshëm për një proces dhe për disa modalitete që t'i ofroheshin opozitës dhe pastaj të vijë ke emrat. Se ja ku ngecëm këtu dhe nga një kandidat për konsensus Zoti Zakanjori është bërë një penges për realizimin e konsensus. Bisedime të uaja me Metën, pse... Nuk është personale për të, se aji gjëndet në këtë mes iftuar. Se u kandidua nga maturantë. Jo se ka ardhur, si që mund të kështë ardhur Josefina, po gjëndet në këtë mes iftuar, nuk është I paftuar. Në bisedimet, në negociata të uaja me Zoti Meta, pse u që dorë nga kandidimin e Gjëtë Mejdanit? Së shfolur asë një herë për të gjë. Okay, nuk e di nga e keni nga burime... apo nga arkivat e teoriët konspiracionit. Nuk besoj se janë arkive, ishin të freskëta në fakt të ditëve të fundit. Pse u desh takimi me ju dhe zotin Berisha kur kishit mandatuar zotin Ruçi dhe zotin Tahirit negocionte për presidentin? Ne nuk refuzuam një tryezë në nivelin e kryetarit grupit dhe të një përfaqësues tjetër të partisë demokratike,
por në tryes vendosëm një kuadër propozimesh, e pastaj, mbi atë kuadër propozimesh, vazhdoj një proces ku u pa qartë se ishte domosdoshme që të bëj ai takim. Sigur, ai takim të ishte bërë në kohën kur unë e kërkova, sikur shumë çka të ishte bërë në kohë, sot ne do kishim zgjedhur presidentin e Republikës me konsensus në raundin e parë. A e mundsoi Meta takimin tuaj me Berisha? Shkoni pyesni kryeministrin. Unë ftesën për takim e kam marrë nga kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, të cilit ja bëri kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. El Muranti, kryeredaktori i Gazetës Shqiptare, ka një pyetje në lidhje me këtë. Zoti Meta, pa kryetari Lëvizjes Socialiste për Integrim, ka pasur një rol konstruktiv në dialogun midis forcave politike për zgjidhjen e çështjes presidentit të Republikës. Pyetja ime është direkte. Nëse në raundin e 4 të votimit do kemi një president të zgjedhur vetëm me votat e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, a do të ndryshojë opinioni juaj lidhur me konstruktivitetin apo me rolin e zotit Meta gjatë këtij procesi, apo do të mbetet i njëjti? Dhe pyetja e dytë i përket asaj që tashmë po quhet Lëvizje Nano për president, kemi pasur deklaratat përsëritura nga zoti Nano, nga zyrtarët të lehtësimit të lëvizjes së tij, që kanë paralajmëruar që ish kryetari i Partisë Socialiste do të konkurrojë në zgjedhjet e vitit 2013, gjithnjë nëse nuk zgjidhet presidenti i Republikës. Edhe në rast është një pyetje direkte, a keni një opinion lidhur me këtë, a mendoni që lëvizja e zotit Nano apo garimi i tij në forcë re politike do të ndryshojë diçka në arenën politike, dhe a do të bëni ju eventualisht një koalicion me këtë parti që presupozohet pra të jetë një parti e majtë? Për ju. Për pyetjen e dytë, mendoj që s'është pyetje për mua, është pyetje për Fatos Nano. Kur ta keni këtu, bëjeni. Për sa i përket opinionit tim për kontributin e kryetarit të SI-s, në rast se LSI-ja do të shkojë të votojë presidentin unilateralisht me PD-n për 71 vota, a do ndryshoj opinioni im? Jo, opinioni im është që kryetari i LSI-s luajti një rol të çmuar për të ndihmuar, sigurisht bashkë me tjerët, bashkë me miqtë dhe partnerët ndërkombëtar, bashkë me opinionin publik në spostimin e shumicës nga llogoria ku shumica qëndroi një vit rresht dhe ku gjithë Shqipëria shikon të hije në Jozefina Topallit. Por në rast se do të ndodhë ajo që spekuloi për hir të pyetjes gazetari, sigurisht që opinioni im do të jetë që në fazën e parë pati një rol të çmuar, në fazën e dytë nuk e pati dhe fatkeqësisht shëmbi me duart e tij një përpjekje që e nisi dhe e cila çoi në një gjysmë hapi. Tani duhet bëjmë gjysmën tjetër të hapit. Pra praktikisht është një pozicion që është bërë një gjysmë hapi dhe tani o duhet bërë hapi plot, o duhet do hapi tjetër, pastaj do bëhet mbrapsht. Dhe praktikisht rezultati nuk do të jetë ai që dëshirojmë, jo ne, se përsërisht ne nuk duam që të kemi një president tonin, dhe as nuk kemi në një tendencë apo prapë mendim për të imponuar presidentin, por i dëshiruari nga ata që na thonë na ndihmoni të ndihmojmë. Nuk do i ndihmojmë miqtë dhe partnerët tanë ndërkombëtar, nuk do i ndihmojmë Komisionin Evropian, dot në rast se do të veprojnë kështu dhe nuk në do na ndihmojnë dot pastaj. Me qënëse e përmëndet dhe zotin Nano, thatë, sigurisht do të apyres nësa kemë në studio edhe gjatë tyre dite, po dhe më pas. Por, ka komente edhe nga njerës pranë ti që t'ju pyes, qëfar uli ka pasur personi tret në takim me zotin Meta, kur jeni takuar me të personi tjetër që ka qenë i pranishëm, në mos kandidimin e zotit Nano? Unë nuk merem me komenteve, vje shumë keqë, nuk jam disponibël. Jam një telefonin mbyllur për gjithë zërat që kalojnë në fillin e telefonit prishur.
Një pyetje nga tjetër nga Facebooku, Ela Ruçi në fakt është kolege gjithashtu, thotë një pyetje thjesht për zotin Rama, pse takimi me Metën ishte në shtëpinë e tij dhe jo zyrtarisht? Ç'a fitoi që shkoi, thotë? Shtëmir i solli politikës, Partisë Socialiste dhe dialogut. Ja ku e kemi pyetjen e Elës, ndërkohë që ju përgjigjeni. Rëndsi ka se pse shkova? Pse në shtëpi, natën, në lalë, samiti, gjala? Gjala, shikoni se si ndodhë në Shqipëri, sepse kjo është shumë interesante për të komentuar me shikusit. Gjala është një produkt mediatik. Ju, i cili nga një produkt mediatik, duke u përsëritur e përsëritur, është bërë si një fakt. Dhe fatkeqësisht kështu ndodh me shumë të pavërteta në Shqipëri, që prodhohen mediatikisht nëpër gazeta, merren dhe komentohen si lajme nëpër edicionet lajmesh, riqarkullojnë si analiza përmes edicionet lajmeve, pastaj rimerren në vazhdimsi goj pas goje dhe publikut dhe publikut fillon i krijohet një perceptim tërësisht i gabuar. Komplet i gabuar. Nuk, kjo është një detaj për të shpjeguar si funksionon. Ndërkohë që unë e kam thënë dhe nuk më duket se ka në interes që ta përsëris, por për respekt asaj zonjës që bën pyetjen, në këtë proces kam hyrë me zemër dhe me mendje të fokusuar se si t'i japim zgjidhje këtyre momenteve kaq të rëndësishme, sepse është shumë më rëndësishme ajo që është në lojë në raport me fatet e vendit, se sa çfarë do thonë se unë vajta këtu apo fola me këtë. Këto janë epizode që kanë vetëm vlerën për të ushqyer gazetat dhe për të ushqyer kuriozitetin për një javë, dy javë, tre javë dhe mbarojnë. Ajo që ka rëndësi është që të bëjnë gjitha përpjekjet. Dhe të mos harrojmë që takimi im me kryetarin e SEI-s ndodhi në kushtet kur për një kohë të gjatë s'kishte as komunikim dhe në një klim totale mosbesimi. Është një takim me një kundërshtar, por me cilin kemi një histori pak të komplikuar, jo një histori bardhëzisë që kemi me kryeministrin apo. Dhe kemi mundësia kjo ishte një, rrugë për të dhënë besim. Dhe unë, me vedijet plot, e kam takuar për të dhënë besim dhe për të angazhuar sa të mundem energjit pozitive të ti dhe të tjerve në një proces që nuk zgjidhet me energji negative. E keni fituar besimin Metës dhe Meta besimin tuaj? Kjo është një pytje për... Për ju. Ilir Metën. Jo, edhe për ju. Unë e përsëris që çështja për cilën diskutojmë dhe ndoshta po e përsëris shpesh, po shumë rëndësishme për njerëzit ta kuptojnë. Është shumë serioze. Është jashtëzakonisht serioze për vendin dhe për njerëzit. Është drejt për drejtë lidhur me mënyrën si do jetojnë shqiptarët në 1 2 3 4 5 vitet e ardhshme ndoshta. Është e lidhur me mënyrën se si do zhvillohet Shqipëria, ekonomia e saj, institucionet e saj, shoqëria e saj në 1 2 3 4 5 vitet e ardhshme, sepse Europa është e vetmja rrugë dhe bashkimi ynë me Europën është e vetmja mundësi që kemi të torolisur këtu në këtë qertullin ton. Dhe me gjithë këto probleme të akumuluara, me krizën ekonomike që zije në tavolinat e shqiptarëve, ne ka shumë të ngjarë që të shkojmë drejt një humnere, nga ku pastaj do e kemi jashtëzakonisht shumë vështirë që të ngrihemi, sepse nuk do kemi pranë ata anëtarë tjerë të familjes madhe europiane që do na shtrin dorën për na ngritur, siç u munduan të ngrenë dhe po vazhdojnë mundon të ngrenë në Greqinë. E në rast se ajo që ndodh në Greqi sot është e zbërthyer në shkaqet e saj, merrni shkaqet, ktheheni këtu në Shqipëri dhe shikojnë sa shumë gjajnë. Shteti marr fund i stërmbushur me militant, me shpenzime pa fund që as nuk futen në asnjë llogari, me borxhe, me performancë mizerabël, me klim për investimet tërësisht ndikuar nga klientelizmi, me politika, gjitha këto janë këtu dhe janë dhe më keqë.
Më lejoni të ndalem pak edhe pak tek zoti Meta, opinioni publik, një pjesë e tij të paktën është dyshues për marrëdhënien tuaj të re me Metën, sidomos pas ngjarjeve të 21 janarit dhe sidomos pas protestave që ju zhvilluat për qeverisjen e korruptuar. Kur keni qenë sinqert politikisht në deklaratat tuaja zoti Rama? Para 21 janarit apo kur u takuat me zotin Meta? Un kam qenë sinqert politikisht në çdo rast. Çfarë lidhje kanë këto dy? Atëherë sipas kësaj teorie Kryeministri I Kosovës, ish komandant I ushtrisë shqiptare të Kosovës, të cilës janë vrarë gjithë ata njerëz, nuk duhet shkoj të shtri dorën për fajsuzve të shtetit serb, kështu si mas saj teorie. Si mas saj teorie, atere, nuk duhet kishte kur paqe në të vënd. Si mas saj teorie, nuk duhet kishte kur gjëra cilat mund të bëheshin bashkarisht me njerëzit që mund të kenë qëndrime të ndryshme, pozicione të ndryshme, rivalitete nga më të ndryshmet, e madje kundërshti nga më të papajtueshmet. Sipas kësaj teorie ne duhet vazhdojmë të rrim në qerthullin e riciklimit të historisë. Dhe atyre që më përmendin 21 janarin, un u them se duhet u vit turp. Duhet u vit turp që spekulojnë me një tragjedi për cilën unë jam betuar se sa të kem frym do të kërkoj që të zbardhet deri në fund. Dhe ndaj cilës kam një qëndrim shumë të qartë, shumë të prerë dhe shumë të palëkundur. Por, nga ana tjetër, jeta politike nuk përcaktohet në faktorët e saj, dhe shqyr që nuk përcaktohet në faktorët e saj në një sistem me një liri sa do të cënuar si që është kjo kjo yuni nga vullneti I një pale dhe nga dëshira dhe një pale. Kundështarët nuk I zgjedhim. Se po t'i zgjedhim, do I zgjedhim si pas qevit dhe nuk do kishim më kundështarës, do kishim më kundështira, do ktheheshim mbrapa në për epoka nga cilën I mindar lavdizodhi njëre mirë. Dhe momentet caktuara, siç është ky moment për Shqipërinë, e imponojnë komunikimin, e imponojnë edhe bashkëpunimin me kundërshtarët, sepse përfaqësojmë të njëjtët shqiptarë, si socialistët, si demokratët, njerëzit e zakonshëm duan të hyjnë në Bashkimin Evropian, e duan Shqipërinë në Bashkimin Evropian. E duan një president, unë mora një letër që e kishte marrë edhe kryeministri nga Këshilli Studentor I Universitetit Shkodrës. Dhe më bëri shumë përshtypje. Ishte një letër që ishte qartësisht shprehje asaj që mendoj njerëzit e zakonshëm. Dhe jam I bindur që Këshilli Studentor të Universitetit të Shkodrës nuk janë ata që janë në kryesinë e freshit në Shkodër, po janë me siguri edhe të rinj të majtë, edhe të rinj djathtë. E pra, ky është thelbi I çështjes, që në demokraci dhe për më tepër në kushte krizash, ose mundësish për të pasur kriza, sepse vetëm një krizë shumë e rëndë, kriza që mund të pasojë humbjen e statusit dhe që mund të lidhet me krizën e vetë Evropës. Është shumë e rëndësishme që të mos bashkohen bashkë të gjitha gjërat dhe të bëhet një mozaik komplet spekulativ, duke thënë ke qenë I sinqert para 21 janarit, apo mbrapa 21 janarit, un kam qenë edhe mbetem I vërtet me njerëzit. Disave I pëlqen, disave s'u pëlqen, disa mund besojnë, disa normal nuk besojnë, por këto janë të vërteta dhe mia dhe unë ju qëndroj. Nuk kam takuar kryetarin LSI-s dhe as atë që ishte në godin kur u vran njerëzit në 21 janar kryeministrin, për të rishkruar historinë apo për të revizionuar qëndrimin e Partisë Socialiste për 21 janari. 21 janari është një krim shtetëror për cilin duhet të përgjigjen të gjithë ata që qëlluan dhe ata që urdhëruan. Ky është qëndrimi, por ama qoftë hetimet, qoftë gjykimet, qoftë dënimet, nuk I jep opozita, se ne jemi në një sistem ku ka institucione dhe janë ato institucione që duhet përgjigjen, e për të ndërtuar këto institucione që të përgjigjen ashtu si duhet, na duhet ai statusi që të bëjmë një hap pa kthim në procesin e integrimit, që të jemi pranë familjes europiane, siç nuk jemi sot praktikisht, dhe pastaj që të kemi gjithë ato ndihma dhe gjithë ato kontribut që është I drejtë për drejtë, nuk është si sot,
ndryshon statusi, do të thot një status i ri. Qartë. Nga një beqar që pretendon të lidhesh me dikë në një të fejuar, le të themi, që do martohesh mbas pak. E pra, kjo është historia e statusit dhe kjo është historia e gjithë këtij procesi. Nuk ka këtu vend për të bërë diskutime si e takove, si ka mundësi, po Sali Berisha, si ka mundësi që e takova? Dakor, duhet të kemi publicitet. E kemi kaluar dhe do të mbase edhe kjo është për të përgjigjur. Pas publicitetit rikthehemi. Drejt për së drejti në pjesën e fundit të intervistës me zotin Rama, kam kryedaktorin e gazetës MAPO, zotin Arion Sulo, që ka pyetje për ju, në lidhë prapë me marrëdhënien me Metën. Pyetja ime për zotin Rama ka të bëjë me raportet me zotin Meta. Deri para pak ditësh, zotin Meta konsideroi nga PS dhe nga ju si aleat për çështjen e presidentit, për mënyrën e zgjedhjes. Kurse tashmë raportet kanë ndryshuar. A ndiheni të zhgënjur nga qëndrimi i zotit Meta dhe a i qëndroni editoriali tuaj të shkruar pak ditë më parë ku bëni thirrje për bashkimin e votave me çdo forcë politike në kuvend për të rrëzuar qeverinë? E dëgjuat pyetjen? Deri para pak ditësh thotë editoriali juaj ka qenë se 6 maj. Lëre editoriali se shpjegoi ndërrin. Deri para pak ditësh ju thotë e konsideroni zotin me, ju dhe PS e konsideroni zotin Meta aleat, thotë. Do më thënë një shpikje, mbi cilën ngrijet një pytje, por mbi cilën pastaj sigurisht ngrijet dhe komende, do është një munges sensi kjo. Ne nuk e kemë konsideruar për asë një moment kryetarin LSI-së dhe LSI-n aleat. Kemi thënë dhe janë të regjistruar unë personalisht dhe tjerët që është një forcë kundërshtare. Dhe kryetari i LSI-s është kryetari një forcë kundërshtare. Por, ky është i proces që duhet zgjidhur me kundërshtare. E përsa i takon pastaj asaj që kam dodhur, kam pasur vlerësimin tim për rolin e çmuar që ka luajtur kryetari i LSI-s, më duket se në 2-3 ditë të fundit e ka ridimensionuar rolin, por nuk duhet paragjykoj, do të shpresoja shumë që atë rol, por njëkohësisht edhe nga kryeministri do të shpresoja që të merrte rolin që i takon për të krijuar kushtet që opozita të japë konsensus, dhe në fund fare, këtu mos ketë fitimtar dhe të mundur, sepse ju siguroj për një gjë dhe duhet të dëgjojmë mirë shqiptarët. Në rast se ndokush mendon se kush fiton një garë votash në një rendje drejt asgjës për të nxjerrë një president të një anshëm ka fituar, e vërtet është që i ka dhënë Shqipërisë, ja, më falni, kandidimit të Shqipërisë për statusin e vendit kandidat, një goditje që shumë vështirë se mund të riparohet deri në 12 tetor. E pra ky është problemi. Dhe për shkak se ky është problemi, unë i ftoj të gjithë shqiptarët pa dallim që në këtë çështje të shohin interesin e tyre të drejtë për drejtë. Interesi i tyre drejtë për drejtë nuk është sot që fiton PD-ja apo fiton PS-ja. Se ne nuk jemi këtu në betejën elektorale, cilën do zhvillojmë kur të vinë zgjedhjet e ardhshme. Ne jemi këtu për të realizuar interesin e tyre, të këtyre njerëzve që janë këtu në studio dhe të gjithë njerëzve që na ndjekin, që është që kushdo që do ta qeverisë Shqipërinë vitin e ardhshëm, të mos jetë në një vend të lënë vetëm dhe të mos ndihet i vetmuar në përpjekjet kolosale që duhen për ta nxjerrë Shqipërinë nga kjo llubëtir ku e ka katandisur kjo qeveria e integrimit. Do bëjmë një marrëveshje fjalë, do thoshte miku juaj dhe im Gjela. Timi pak më konçis, kam pak minuta dhe kam shumë pyetje. Dua t'i prekem. Atëherë me konçizitet maksimal. Sa po thatë që zoti Meta dy ditët e fundit e ka ridimensionuar qëndrimin, pozicionin e tij.
Çfarë do thotë kjo që nuk po luan më rol konstruktiv në zgjedhjen e presidentit? Nuk e thash këtë. Thash Çfarë do thotë që ka ridimensionuar qendrimin? Thash, desha të them që e ka ulur ndjeshëm tempin e aksionit në kërkim të konsensusit. Ju vazhdoni të jeni në kontakt me zotin Meta? Pyetje tjetër. Ta marr për po apo jo? Kaloj pyetje tjetër për tani. Duan ta dinë teleshikuesit? Nëse do të hani drekat tjera, darka, kafe. Pra kjo është aspekti grotesk i gjithë procesit të komunikimit politik me teleshikusin, sepse ndërkohë që ka kaq shumë probleme dhe po mbaron dhe një intervistë tjetër, unë pyes veten, po mirë, këta teleshikusit sipas jush janë të interesuar për dëgjuar 20 herë të njëjtën gjë që lidhet me ngjallën, darkën, supën, aneksin, kuzhinën, baçën, apo duan dinë këta se si do bëhet me taksat e tyre, se si do bëhet me mundimet e tyre në për spitale, në për shkolla, si do bëhet me rrugët e këtij vendi ku ndodhin aksidente për ditë, se si do bëhet me biznesin, se si do bëhet me fshat, duan të dinë këto teleshikuesit. Zyrama, nëse do të kisit gjërat vogla që nuk kanë rëndësinë që ka. Ju jeni në kontakt me ta në përturin tuaj në për Shqipëri dhe me siguri do i merrni përgjigje. Pra, kjo është puna jonë, me fjalë. Puna jonë në kontakt me ata, kurse puna e mediave është që ta fokusojnë gjithë vëmendjen e tyre tek telenovela. Ku e takove, si e takove, pse e takove, çaj the, çat fat. Ka shumë për të më thënë, për mos më përgjigjur nëse do takoheni, jeni apo sini në kontakt me zotin Meta. Gjithmonë e njëjta pyetje. Nëse do të kishit një shans ta rishkruani të Kurbanin, do ta përshkruani ndryshe Ilir Metën? Jo. Mbetet ai që ka qenë në kohën kur shkruajtë të Kurbanin. Padyshim. Edhe pas takimit. Padyshim. Okej. Pse nuk e kandidoni Fatos Nano për president? Lideri, pse nuk e kandidoni ju? Partia Socialiste. Në të gjithë intervistë ju dhash të gjitha arsyet pse ne sot ende nuk e kemi një president dhe njëkohësisht pse ne e konsiderojmë absolutisht serioze dhe aspak të dobishme që t'i thuhet opozitës tani na jepti një emër se ne e kemi emrin ton. Çfarë keni biseduar me zotin Nano në zyrën tuaj? Është në deklaratën publike që kam bërë, mund ta rilexoni pas emisionit. Jo, zakonisht në deklarata nuk thuhen gjithë ato që bisedohen brenda takimeve. Ato që kam shkruar në deklaratën publike, thon. A ju paralajmëroi, a ju bëri me dije zoti Nano në takimin me ju se kishte synim të krijonte një parti politike për zgjedhjet e 2013-s në rast se ju nuk e kandidonit për postën e presidentit? Jo. Po nëse do t'ua kishte bërë publike, do ndryshonit qëndrim ndaj tij, ndaj kandidimit të tij? Mos po merrni një risk të madh për Partinë Socialiste për zgjedhjet e 2013-s duke mos kandiduar zotin Nano? Po kjo nuk është betejë e Partisë Socialiste dhe nuk po zgjedhim këtu diçka apo dikë, apo nuk jemi në këtë proces për të zgjidhur hallet e Partisë Socialiste. Jemi në këtë proces për të dhënë vendit një president konsensual. Dhe për këtë arsye kemi thënë që procesi është i rëndësishëm, dialogu është i domosdoshëm, modalitetet janë me shumë rëndësi dhe pastaj emri. Kështu që të gjitha këto janë gjëra shumë anësore në raport me interesin e shqiptarëve. Shqiptarët duan të hynë në Bashkimin Evropian. Shqiptarët meritojnë të jetojnë në një vend evropian dhe shqiptarëve politika ka për detyrë qeveria e para, opozita më njëherë pas saj për shkak të nivelit përgjegjësive t'u jap statusin e vendit kandidat në Bashkimin Evropian. Kurse këto ngjarjet që prodhohen nga rrethanat janë krejt dytësore. Zoti Rama, po e lë këtu për momentin pyetjet për zotin Nano, sepse kam shumë të tjera dhe ju ishit shumë bëni, po përgjigja ime. Jo, kam shumë, për shumë kam dhe pyetje edhe komentin e teleshikuesit, si mund të keni një qëndrim të tillë ndaj udhëheqësit historik të Partisë Socialiste? Po çfarë qëndrimi? Ne refuzues? Çfarë refuzimi? Ne nuk jemi duke shkruar historinë e Partisë Socialiste këtu. Ne jemi duke bërë përpjekje për zgjedhje një president konsensual, çdo më thon qëndrim. S'kam absolutisht. Po pse paraqykoni ju që zoti Nano mund të jetë konsensual dhe zoti Berisha ja jep votat nëse nuk paraqykoj, unë nuk paraqykoj asgjë, unë po e them që ne duam të krijojmë kushtet për konsensus. Kushtet për konsensus nuk janë dhe këto pyetje nuk kanë asnjë lidhje me thelbin e problemit dhe me zgjidhjen e problemit.
Qetësia politike dhe kur jeni në opozitë në fakt krijon hapësirë për më shumë shpresë dhe shpresë politike po dhe vizion në politikë bërje. Krijon edhe marrëdhënie të reja me politikanët e prekën pak më lart besueshmërinë edhe maturinë politike. Mendoni se i keni arritur në këtë stadium karrierës suaj politike zoti Rama? Maturi dhe besueshmëri për partnerët tuaj politik? Këtë gjë do ta them të tjerë nuk do ta them. Nuk doni ta komentoni. S'është detyra ime të them se çfarë stadi kam arritur. A ishte një gabim 2009 kur e larguat Ilir Metën drejt Sali Berishës? Jo. Nuk e kam larguar Ilir Metën drejt Sali Berishës, por nuk ka pas asnjë rrethan për të ndërtuar një koalicion me LSI-n. Pse në 2009 besuat se me frymën tuaj, me frymën Rama, mund t'ja dilnit, mund t'fitoni zgjedhjet. Ndërsa në 2013 duket se keni më shumë nevojë për Ilir Metën, që keni të sigurt fitoren kundër Berishës. Këto janë prapë ato që thash. Domethënë ju i thoni, ju i komentoni, ju i analizoni dhe pastaj ju i ktheni në pyetje sikur të ishin të vërteta. Në 2009 kisha besim pikërisht sepse në 2009 ne i fituam zgjedhjet. Fakti që u vodhëm nuk ka lidhje me shqiptarët dhe nuk ka lidhje me ndonjë vlerësim të gabuar të vullnetit shqiptarëve nga ana ime. Fakti që u vodhëm ka lidhje me të vërtetën e rëndë që Shqipëria nuk ka bërë dot ende zgjedhje të lira dhe ndeshme. Se po ti kishte bërë, nuk do ishte sot bota mbar, duke thënë, duke rithënë, duke sërthënë, bëni reformën zgjedhore që të na jepni ne garanci që nëse do japim statusin, nuk do kemi një vend me status të kandidatit që do bëj prapë zgjedhje paçavure. E pra, rezultatet e zgjedhjeve paçavure nuk janë argumenta për të goditur opozitën si e paaft për të fituar zgjedhjet. Rezultatet e zgjedhjeve paçavure janë argumenta për të kuptuar se ne ende sot e gjithë ditën jetojmë nën vullnetin shtrëmbrus të një pushteti të korruptuar deri në palc mbi procesin zgjedhor. Kjo është vërtetë. A e fiton dot Partia Socialiste zgjedhjen 2013 pa Ilir Metën? Pa as më të vogël ndryshim. Mendoni se do ndryshoni qendrim kur të afrohen zgjedhjet? Çdo më thonë do ndryshoj qendrim. Do të mendoni se keni nevojë për LSI-n për të fituar. Nëse LSI-ja do të braktis anijen e pushtetit dhe do të kaloj në opozitë, sigurisht që ne do vlerësojmë kushtet në cilat mund të aftojmë edhe LSI-n që të bashkohet në frontin kundër qeverisë. Por, sot për sot, LSI-ja është pjesë e qeverisë dhe absolutisht fitore e jonë në zgjedhjet e ardhshme nuk kushtzohet nga çfarë do bëjë LSI-ja, por kushtzohet vetëm një gjë. Një reformë zgjedhore e përfunduar dhe zgjedhjet ne do të fitojmë. Pyetja e fundit nga Adi Thano, nga kolegët e Shtëpi të Shkruar i Gazetës Shekulli, lidhet me garancitë për 2013. Zoti Rama, në publik ekziston perceptimi se në 2013 nuk është e pa mundur të ketë rotacion të lehtë paqësor të pushtetit. Për balti perceptimi, në përshtypjen time opozita ka deri tani vetëm një lloj garancie nga ndërkombëtarët dhe nuk shohim asnjë lloj garancie tjetër se ky rotacion politik paqësor mund të jetë i mundur. Gjatë këtij viti elektoral, ku do t'i kërkoj opozita këto garanci për një rotacion politik paqësor të pushtetit në 2013? Tani, ne për këtë arsye kemi ngulim që të kryhet reforma zgjedhore dhe në rast se do të merrem parasysh ato që ne kemi kërkuar, besojmë që procesi zgjedhor do të jetë shumë më i garantuar se më parë. Dhe nga ana tjetër, lejoni t'ju them se ne, opozita politike e këtij vendi që është një alternativë qeverisëse, e angazhuar me një program për një lidhje shqiptare, me disa qëllime të qarta dhe me ambicien e madhe për ta rilindur Shqipërinë, nuk kemi opsion tjetër përveç rotacionit paqësor. E përfunduan? Po patjetër. Dhe mendoni dhe ju e mendoni se do të jetë paqësor. Nëse ndodh kështu siç thoni ju. Ne do të bëjmë çmos që kjo të realizohet, por nuk kemi asnjë opsion tjetër përveç rotacionit paqësor të pushtetit.
Zoti Rama, nëse zgjedhjet e 2013-s mbahen të rregullta, pa ndonjë parregullsi të ndershme dhe ju i pranoni si të tilla, por i humbisni ato. Kjo do të rriqeni nga Partia Socialiste? Kjo nuk ndodh. Kjo nuk ka ndodhur në 2009-ën, nuk ka ndodhur në Tiranë vitin e shkuar dhe nuk do të ndodh asesi në vitin e ardhshëm, sepse është krejt kundër sensit historisë që ata që votuan për Partinë Socialiste dhe për koalicionin tonë në 2009-ën të votojnë sot për qeverinë. Nuk ka asnjë lloj mundësie. Ne do të fitojmë zgjedhjet e ardhshme dhe unë jam i bindur që do ta qeverisim Shqipërinë drejt rrugdaljes nga ky qerthull pamundësish, pabarazie dhe varfrie. E për këtë arsye jam kaq me mishëm e shpirt i angazhuar që ti realizojmë këto 4 pika, sepse humbja e statusit do të na e bënte shumë të vështirë edhe procesin qeverisës, sepse do të ishim pa Europën shumë pranë në krah, siç do të na mundsonte statusi i kandidatit. Unë di që do të më jepni pak a shumë njëtën përgjigje, po dhe unë do bëj detyrën time të gazetarit. Ju vazhdoni bëni dhe unë ju them, ne do t'i fitojmë zgjedhjet. Ta zëm se nuk i fitoni. Dhe ne nuk e zëm fare, ju mund ta zini sa doni, po zjeni e mbani vetë se ne do të fitojmë zgjedhjet. Dakord. Dhe në fakt duke se keni nisur një frym gare në Partinë Socialiste, kam parasysh Freshin, garën për kreun e Freshit dhe ju i keni ndjekur nga afër, po fusni frymën e garës brenda Partisë Socialiste? Në Partisë Socialiste ka pasur gjithmonë garë, është vetëm partia në fakt ku janë bërë gara. Ja, dhe garat janë bërë historikisht, nuk është se janë bërë kur janë bërë unë kryetari i Partisë Socialiste vetëm, jam zgjedhur me një garë, kam garuar në një garë me një personalitet shumë të lartë të politikës shqiptare të Partisë Socialiste dhe kam fituar me vota dhe kështu në vijimësi. Kjo e Freshit është një risi në fakt për një forcë politike shqiptare, po të themi për Partinë Socialiste, se të tjerë zbëjnë as gara, as gjë, kanë vetëm sistem e mërimësh. Është një risi, ne po e shohim që po sjell shumë energji, praktikisht janë 6 kandidatë që po shkojnë në të gjitha rrethet e Shqipërisë dhe deri më sot në salla janë dëgjuar nga mbi 10.000 të reja e të rinj. Zgjedhjet do të bëhen në fund, në 12 qershor në finalen e madhe të Pallatit të Kongreseve. Do të shikojmë mundësinë që në vijim më tutje ta plotësojmë si sistem, sepse praktikisht është sistemi primareve amerikane, por jo me të gjithë mekanizmin e vetë. Dhe do të donim që herën e ardhshme të votoj në të gjitha rrethet pas debateve dhe praktikisht të gjithë të reja dhe të rinjt që do donin të votonin, qofshin antar ose jo antar të Freshit, të mund të votonin për kandidatin më të pëlqyer, e pastaj kështu të ndërtohet edhe sistemi i delegatëve. Si ka shumë fokus tek rinia? Po ku ta mbajnë fokusin? Te pleqëria. Shqiptarë janë data. Jo, patjetër, po. Jo, nuk e kanë fjalën kur thash pleqëria, nuk thash të moshuarit. Thash fokusi është tek rinia, sepse për gjithë për 1000 një arsye që dihen. Dhe me qënë se jemi të krinia dhe të këtë reja dhe të rinë që po hynë në politikë, qëfar ndikimi me ndoni se do të ketë partia e re e Zotit Topi, Frymëre Demokratike në zgjedhjet e 2013-ës dhe Alianca Kuqezie e Krishtik Spajut? Janë dy partit djatha, e kam thënë, janë shpreje e implozionit të Partisë Demokratike dhe besoj se është mirë për Shqipërinë që ka një përpjekje për ta reformatuar djathën dhe për t'i dhënë asaj një frymë më moderne dhe më demokratike në krahasim me kazermën e Saliu. Nuk mendoni se është e majta, votat e smajtës rrezikohen nga këto dy partit të reja? Nuk shoh asnjë arsye që të rrezikohen votat tona. Ju duket normale që një politikan, një personalitet që ka mbajtur për 5 vjet postin më të lartë të shtetit shqiptar, të presidentit, të rihyjë tani karrierën nga e para, nga zero, të rihyjë me një parti të re në politikë? Është çështje zgjedhje personale. Ju duket normale? Është çështje zgjedhje personale. Unë nuk do e kisha bërë, ai e bën, është çështje zgjedhje personale. Në
edhe sulmet në fakt tuaja të fundit kur keni akuzuar jo vetëm qeverinë, po sistemin e drejtësisë në vend ka qenë më i atakuari, drejtësia. A mendoni se ka përgjegjësi direkte zoti Topi apo dhe zoti Spahiu në nivelin e drejtësisë aktualisht në vend? Unë mendoj që përgjegjësi ekskluziv me diferencë të madhe nga gjithë tjerët, sepse sigurisht të gjithë kanë përgjegjësinë e tyre, është kryeministri. Për gjithë trysninë që ka ushtruar mbi sistemin e drejtësisë. Megjithse unë dua ta mbyll dhe kam edhe disa pyetje të tjera që dua t'i largohem pak presidentit, mesazhet e tjera vazhdojnë të jenë për presidentin. A mendoni se do të keni moral të kërkoni presidentin konsensual në momentin që nuk jepni kandidatura? Thonë televizionistët do po insistojnë. Nuk jepni kandidatura tuaj. Ata që po insistojnë ose s'kan parë emisionin ose s'kan kuptuar asgjë nga emisioni. Ne jemi pakica. Çfarë kandidature t'japim ne në kushtet ku shumica thotë ne kemi kandidaturën? Po nxirni edhe ju një tjetër. Po ç'ç'ç'ç të nxjerrim? Këtë si ta nxjerrim? Këta e kuptojnë apo? Me siguri besoj se duhet ta kuptojnë. Marco Bellocchio, regjisor italian, e kam intervistuar para disa javësh dhe më tha që Tirana s'është e bukur. Madje s'ka qendër historike, s'ka kujtesë historike. I kishte bërë përshtypje që s'kishte shpjegime në gjuhën huaj përveç se në shqip në Muzeun Historik Kombëtar. Keni qenë 3 herë kryetari i Bashkisë Tiranës. Ndiheni kështu si përgjegjës kur i thonë që Tirana nuk është e bukur? Je para punës një herë. Kjo nuk ka lidhje fare me çka është Tirana, sepse Tirana e ka një qendër historike, po sigurisht qendra historike e Tiranës është varrosur nën kartodromin që ndërtoi kryetari i bashkisë, edhe nuk ka jo vetëm Marco Bellocchio, Marco Syri i bukur, por edhe kushdo qoftë tjetër që do ta shikonte me sytë një europiani qendrën do të merrohej nga ajo qendër. Ajo nuk është qendër qyteti. Ajo është një gjë që është shumë e vështirë ta gjesh në fantazinë edhe të një njeriu të rritur në fshat. Çështja është që Tirana e ka qendrën historike, por duke qenë se qendra historike është dëmtuar shumë egërsisht me këtë ndërhyrje që është bërë, sigurisht s'është gjëja më e mirë që mund të ndodhë Tiranës. Për sa i përket Muzeut Kombëtar, unë e kam propozuar qysh kur jam qenë ministri i kulturës transformimin e Muzeut Kombëtar dhe shfatkeqësi që mbahet akoma ai lloj muzeu që s'ka lidhje me asnjë nocion të sotëm të një muzeu në botën moderne dhe nuk ka lidhje as me çfarë duhet ketë një muze për të quajtur i tillë, po është një gërdallë e komunizmit në të cilën janë montuar në mënyrë po komuniste ato pavionet gjoja antikomuniste. Është njësoj si vetë qeveria, është njësoj si vetë mënyra e të kuptuarit dhe të ndërtuarit të vitit të kremtimeve të pavarësisë, pra është mendësia dhe estetika komuniste, por e kthyer përmbys një gjë e pamundur praktikisht. Zoti Rama, ju dhe ngjyrat duket se vazhdoni të keni një marrëdhënie të mirë. E kemi përditshëm. Në foton e BBM-it, komunikimit të Blackbird, keni nxjerr dje në orën 16:00, rigjia e kanë fakt, një punim tuaj të fundit. Në një letër që besoj është një komunikat shtypi, lexohet diku kryeministri, lideri i opozitës, një deklaratë që mund të ketë bëjë edhe me çështjen e presidentit. Frymëzoheni në momentet e punës dhe çfarë inspirimi keni këto kohë fundit? Besoj që dihet nga të gjithë, nuk është një gjë e re, unë lidhjet me ngjyrat e kam përditshme dhe gjatë takimeve në zyrë unë vazhdimisht jam në kontakt me ngjyrat, më ndihmon që të përqendrohem në bisedë, më ndihmon që të jem reflektiv ndaj bisedës dhe sigurisht edhe më lehtëson jashtëzakonisht shumë zbrendshmi. Kështu që është një proces që zhvillohet pa vëmendjen time, dora ime vazhdon punën, një bisht i syrit shikon aty, po
ndërkohë jemi përqendruar gjithë tek biseda. Që ngjyra do kenë këto punime nëse nuk zgjidhet një president konsensual, por kemi një president me 71 apo 74 vota të maturancës? E bukura e tjetruajt me ngjyrat është që asnjëherë nuk e di se që ngjyrë do ketë nesër mja. Edhe pikërisht për këtë arsye është edhe shtysa e madhe për ta jetuar me shumë dëshirë të nesërme. Keni shpresë se do arritë konsensusi? Tani kaluam prapë të konsensus. E fundit, jo, jam e fundit në shpresën. Shpresa vdes e fundit, thonë dhe kështu është, dhe unë besoj se deri minutën e fundit ka mundësi. Dhe përfitoj nga rasti që them që do të dëshiroja shumë që edhe kryeministri, edhe gjithë tjerët që kanë pjesën e tyre të përgjegjësisë në të proces, të bëjnë shmos që të mos i mbetet minutës fundit një zgjidhja e një problemi që mund t'i kushtojë Shqipërisë jo orë e ditë e muaj, por mund t'i kushtojë Shqipërisë shumë vite, ndërkohë që po t'ishte në drejtimin e dur, mund të lehtësonte ndjeshëm vitet e ardhshme të Shqipërisë. Faleminderit Zotë Rama për këtë intervistë sonte drejt për drejti. Faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues. Do të ndjekim në ditët në vijim çfarë do ndodhë me konsensusin.